përshëndetje, përshëndetje të ngrohta edhe nga edicioni jon i radhës Diaspora Show. Përshëndetje të ngrohta për ju publik, cilët gjetët kohë dhe jeni të pranishëm. Përshëndetje për gjithë ju shqiptar, anë mban botës ku na ndiqni dhe na shikoni. Pra të nderuar shikues, të pranishëm këtu në sallë, përshëndetje kudo që po na ndiqni në këtë çaste. Përshëndetje nga studio qendrore e Radio Televizionit Siri Blu këtu nga Solothurni i Zvicrës, nga zemra e Europës. Duhet ju paralajmëroj shikues të dashur, sepse ky do të jetë edicioni jon i parafundit sa i përket Diaspora Show. Por ne do të vazhdojmë edhe me emisionin tonë të fundit, ndërsa do të kemi një pauzë dhe do të shihemi pastaj. Pra gjatë sezonës, gjatë pushimeve verore do të ndërpresim. Pikrisht. Kjo është. Pra, kjo është emisioni i katër me radh Diaspora Show, edhe për këtë emision si emisione të tjera kemi të ftuar mysafir në studio. Pra sonte 4. Po pra, kësaj radhe kemi 4 të ftuar dhe besoj se do të mësoni shumë nga jeta, aktivitetet e tyre, do të merrni shumë informata që ju interesojnë. Sigurisht ne mundohemi që gjithmonë ta sjellmi atë çfarë ju doni që ta keni pranë. Mysafirja e parë për sonte është një këngëtare që na vije nga Zvicra, këtu jeton Drita Saiti. Përshëndetje, mirë se erdhe dashur nga Roma. Përshëndetje, mirë se erdhe. Temi për ju. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se ju gjeta. Si po e ndini vetën në ambientin tonë, në diaspora shoh? Këtu e ndini vetën shumë mirë, si në shtëpinë time. Sepse nuk është hera e parë që marr pjesë në këtë televizion. Ju falenderoj shumë, ju përshëndes shumë, si do mas një falenderimi veçantë shkon për zotri Musli Sahitin, i cili fal punës e ti të palodhshme bëri që edhe ne mërgjimtarët më në fund të kemi një televizion shqip këtu në Zvicër, si dhe t'i shpalosim programet tona, aktivitet të tona, si dhe t'i jemi një hap më afër vendindjes. Faleminderit. Drita, freskoni pak me ujë se temperatura është e lartë në Zvicër, është 33 gradë më saj dia, po? Po, shumë zeta është të ditë. Vera po ofrohet. Po e duam verën, shumë. Drita Saiti, sa kanë keni bo? Deri tani? Deri tani unë kam bërë shumë kangë. Prafërsisht? Prafërsisht i kam bërë 10 kangë të komponuara nga kompozitor të ndryshëm. Tekstet janë t'ju, të po? Jo, tekstet i kanë bërë tekst shkrusit si Arsim Bunjaku, disa tekst shkrus të tjertë, cilët kompozitor t'i kanë zgjellur vetë. A keni dhe një kongë që e keni kënu, ma herët, po thoni kështu për shembol, me pos mundësime ndryshu, i kështë ndryshu, di shka në të kongë? Jo, nuk. Jeni nda e knaqër gjithmonë. Gjithmonë, po kam bërë për zgjellin e kongëve, kështu që jemi munduar disa herë dhe në fund kemi rëndë gjithë dakar dhe na ka pëlqyer të gjithëve. Kjo është në mirë. Drita, do të kthehemi prapë me ju, për drejtësi të ti prezentojmë edhe sponsor general të emisionit Diaspora Show. Pra sponsor general Smart World TV, lidha juaj me vendlindjen. Mbi 60 kanale shqip, më kënaq të këshir, përfaqësues general për Europë Musli Saiti, kontakt telefonit 076-705-252 ose në web adresën www.smartworldtv.eu. Po ashtu diskoteka Boleros, ku atë mund t'i gjeni të gjithë VIP-t që bëjnë muzik live. Butiku Unique Fashion në Dejtikon, të Cyriot, apo? Po, në Cyri. Po ashtu Rosalba Fashion Man, Das Santos. Kam betur edhe një, të cili në guzoj që ta arroj pa e falenderuar, është Prestige Hair and Makeup nga Besa Bajrami. Faleminderit, Besa. Faleminderit shumë.
pas këti bloku të shkurtër të marketingut, ne do të kthehemi tek karriera jote e muzikës, po isha ndalur atë pak një hap mbrapa, çfarë të shtyri që të merresh me muzikën? Po, unë gjithmonë e kam dashur muzikën. Hapat e parë të muzikës i kam marrëqysh si fëmijë, në bankat e shkollës fillore. Kush ju shtyri? Ishte ajo mësuesja ime e cila zbuloi talentin tim të muzikë, për muzikë. Dhe fillimisht isha angazhuar në korin e shkollës, ku bënim shfaqje të ndryshme. Pastaj në fshatin tim të lindjes ishte edhe shoqëria kulturo-artistike Jonas Ramadani, e fshati i Smir. Po, u di tregoj se prerardhja ime është nga komuna e Vitis, fshati i Smir. Dhe kam kënduar për disa vite me radhë në shoqërinë kulturo-artistike, ku bënim shfaqje të ndryshme në për gjithë Kosovën, në për të gjitha komunat. Këndonim. Sa vite keni pasur atëherë, të kujtohet? Isha vetëm 12 vjeçare. 12 vjeçare. Okay. Drita, ju jetoni këtu në Zvicër, keni krijuar familje, besoj që po. Po. Dhe përpos muzikës me semer në me qërësën. Po, fillimisht desha të ndërlidhe me karrierën time, me biografin time, së pari. Pas taj, po ta, unë të gjithë e dim se në atë ko ishte një ko shumë e vështirë për të gjithë ne, si popull, pasi që ishim në okupimin e Serbisë, dhe me mbarimin e shkollës së mesme, unë u regjistrova në Universitetin e Prishtinës, Dega, Fakultetin Filozofik Dega Historisë, mirë po nuk më lejua që të studioja pasi që mi këthujem të gjitha dokumentacionin prapa, sepse më shpallën si e pa përshtachme ideopolitikisht. Po qëfar keni bërë? Sigurisht keni bërë diçka në atë kohë, pasi që ajo kohë ka qenë me të vërtetë e vështirë. Po ishte atër koha e protestave, e minatorve, suprimimi i autonomisë së Kosovës, ndërsa unë gjithmonë kisha një shpirt si më luftarak, i organizonim nxënësit, dilnim nga shkolla në protesta, dhe gjithmonë, edhe familjarisht kemi qenë të përndjekur politikisht. Dhe kështu nuk më lejua të studioja, në atë kohë isha e njoftuar edhe me bashkëshortin tim. S'na met kur farë perspektive në vendin tonë dhe morëm rrugën e mërgimit. Erdhëm këto në Zvicër në vitin 91, në mars të 91-shës. E kaluar e harruar, po e edhe pse ka gjona që nuk harrohen, po duhet pa qeter, sepse e ta vazhdojnë. Isha shumë e re atër kur erdhëm në mërgim në moshën 20 vjeqare, tash këtu po i bëm afër 24 vite. Dhe thuaj se... Si ndjen veten? Shumë mirë, thuaj se nuk mund t'i dalloj, Zvicra tash është bërë, si thua, vendlindja ime e dytë. Pa tjetër, keni gjetur veten në basi familja? Këtu kem kryuar familjen, këtu kemi lindur, na kanë lindur fëmijet, këtu i kemi rritur. Si duket kanë tre djem? Po. Por ata me qëfar merën, këndojnë do njerë, apo? Jo, 12 janë studiojnë, edhe punojnë në banka zvicrane, edhe mirën me studime. E të voglin Kastriotin, në 17 vjeqar, a i si duket për indjek hapat e me. Drita me sigurin nuk këndonë për pare, mos e i kohë të jetë në banka. Jo, unë gjithmonë e kam cekur, unë asë nuk këndoj për famë, asë nuk këndoj për para, thjeshtë këndoj sepse muzikën e ndjej me shpirt. Drita, këndoni në përdorësme. Falemderit. Edhe pse kam pasur kërkesa të shumta këtu në për Zvicër, më gjithmonë kam refuzuar sepse për mua primare kanë qenë edukimi fëmijëve të mi. Bravo. Dhe shpresoj që ja kam arritur sepse kam tre fëmijë shumë të edukuar, shumë të zgjuar dhe kjo është kënaqësia ime më e madhe në jetë. Drita thotë që ndërsma nuk këndon, po në studio këndon apo? Këndoj, po, në përdorsma vetëm atje kur jemi në Kosovë pushime në përahengje familjare. Unë vetëm një gjë mos ta te i kaloj, për shkak se po harrojmë shumë kohëve të fundit. Isha ndalur duli tek ajo koha kur sigurisht keni bërë diçka që t'ja ndaluar regjistrimi fakultetit dhe vazhdimi shkollës. Mund nga tregosh publikisht se qëfar ishte ajo qëfar ju bëtë. Të ta zbuloj? Kishte qenë mirë, për shkak se ne gjeneratat e reja kemi ndëgjuar, personalisht kom ndëgjuar shumë, mundohem me lexu, mundohem gjitha, por besoj që ka edhe gjenerata tjera që nuk din për atë kohë shumë se si ka qenë. Po, unë isha vetëm si fëmijë në moshën 12 vjeçare. Që për një fjalë goje, po, atëre për vetëm se shkruaje dy shkronja Kosova Republik, futeshe në burg. Dhe unë si fëmijë gjithmonë e kishat
ndjenjen se gjithmonë jemi të okupuar, nuk jemi të barabart me popuj tjerë në ish Jugoslavi. Dhe atër ishte tradit për shdo festën e një majit dhe znim një zjarë të madhë. Dhe ne si fëmi gjithë të fshatit të grumbulluam aty, e kemi fshatin buzë mollit. Dhe vezëm një zjarë për një maj. Keni pas sigurisht drukë mollë. Një maj është dita e punëtorit, në gjithë botën protestohet, vetëm një shqiptarë që e festojnë një maj. Dhe festojnë. Se nuk kemi papunësina. Dhe unë aty, si thojnë një nëzita gjithë fëmijët e fshatit bërtit një Kosova Republikë, dhe zbretëm tërë, tërë asaj rrugë dhe në fshat në u bashkan gjithë në platë, dhe për që ditë nesër, më në orat 6 të mëngjesit, erdhën policia dhe më marrën, më mbajtën në paraburgim 24 orë. Musafirja paska dhe më përjashtuan nga shkolla, më përjashtuan nga shoqëria, mirë po me insistimin e arsimtarve, sepse unë isha nxënës se e shkëlqyer, më kthyen prapë në shkollë. Me çfarë akuze ju burgosën? Sa ti me bërtit Kosova Republikë, shka është kjo për ty, shka do me thonë? Si e burgosër politika, për e? Po, më burgasën më mbajtë 24, po në kisha edhe vlaun, edhe mëtrën, edhe qëtë ishtë të bërndjeku. Reagimi tyre, se ishte? Atë kanë bërtit prindrit atë ko, pse fole, pra, për shetar si kime shkoj? Jo, unë e gjithë e kam pasë, për kund razi, unë edukatën e kam marrë dhe nga babaj, nga prindrit e mi. Drita, thëtë se në përdarës më nuk këndoni. Në vetëm në përahengjë familjare. Në studio këndoni me siguri. Po, dësë këndoni. A mund të dëgjem një kanga jo? Po, gjithë se si. Faleminderit shumë. Faleminderit. Skena për ju. Vetë në thitë duhet
Pas sa e pike muzikore, vazhdojmë më tej me emisionin, edhe më tej kemi në studio Drita Saitin. Drita, faleminderit shumë për atmosferën që ne i solle këtu në studio. Ishte kënaqësi për mua. Faleminderit. Drita, jeni bjonde kështu natyrës apo jeni ngjyrës? Unë që si fëmi kam qenë bjonde. Edhe familjarisht jemi të bardhë. Kështë kalzu një fore për bjondet, po nëse nuk e të nëvësh, mëse merë personalisht. Jo, i di shumë fore për bjonde. Kështë që se kam dertë. Nuk i kam zbuluone, po janë njofsh më në bota. I kishë vdek bjondes nana. Dhe tash është mërzit, 2-3 dit ka kajtë shumë atë madhe. Dhe pas 2-3 dite është qëtësu pak. Se ne e thratë motrë në telefon në Amerikë. Dhe mas telefonatës fillon apet me të madhe me qajt, pas e burri e pyt të se e të qajt, dhe të po dhe motrës të e me i kishtë dhe i knana. A një dhe e shumë mirë, pas ka thana dhe motrës i ka vdhe i knana edhe kësaj. Po dhe ajo ka vajtu për të dy, a gjëna. Ka kajtu dhe për motrën e vatë. Mbetëm të këtë projektet, me kënd do të bashkëpunonin të ardhme, në keni gjetur dhe kënd apo... Po me siguri, se dheri tash edhe me kompozitore që kam bashkëpunu, jam dhe aknaqëm. Tash verës do të shkoj përpushime dhe do të kontaktoj prap me ta, do të bëj këngë të reja. Dhe një videoklip do të bëj me televizionin Syri Blu, sepse zëtri Muslio më ka premtu. Pa dyshim që do tjetë me i bukuri. Ndër videoklipe që keni pasë, sepse do të dhej maksimumin. Drita, jemi po thuajse në fund, që nëse minutazhe emisionit është pak e kufizuar, se kemi edhe tre musafir qërë, keni ndë një porosi për shikues të televizionit Syri Blu? Po, une se pari do t'i përshëndesja gjithë shqiptarët, ku do që janë, si do mos mërgimtarët, sepse ne që jemë këto në mërgim e dim se që ka do të të jesh larkë vendlindjes, dhe unë i këshiloj gjithë mërgjimtarët që të gjithë të marrin paketën Smart World TV, sepse ja vlenë, sepse unë me dëvërtit prej se e kam këtë paket, jam shumë e knaqën, sepse gjithmonë ke programe Shqip tërkohën, kështu që nuk e ndinë fort mërzien për atë dhejën, sepse je shumë afer vendlindjes. Opra, në Smart World TV mund të ndisht një drejtë për zdrejti emisionin Diaspora Show. Mirë po, para se mësafirja jo në talen skinën, ne për fond mësafirve tonë ju ofrojmë edhe një loj desertit, a quaj ashtë, ftojmë në skinë asistentën tonë që ndresën, një Duart Rokiti i lutëm. Ashtë qëfar do të bëjo? Faleminderit. Këto kemi vendosur disertit,
disa lloj sfidate për të lehta, për të mos ju rënuar atë shumë. Shpresoj që të jetë sfidë lehtë. Edhe ashtu je mundu, ke kriju një atmosferë të mirë, shpresoj me dhe ne. Mund ta përzgjedhësh? Çfarë po mendoni? Nuk e di. Ta shofim nëse çfarë fshihet këto brenda. Do me pati e parë? Po. O, zëtë, e kam ditë. Një vizatim. Vizatim. Drita, din me vizatu. Për besë, jam shumë e dëpë në vizatim. Provojmë. Qëfar note ke pasë? Po, për shkak të suksesi që kisha nota tjera, shumë edhe vizatim, profesori gjithmonë bënd të lëshime. Drita. Ta shojmë tash. Rita, këtu e kene një fletë blanko. A, gjënë, vizatimin që e bëj, shumë shpesh që e bëj vizatimin. Vë do me vizatu mu, për shembol. Ja, figura, zët nuk di. Për besë nuk di. Mos e rëndot. O, ne, shka di të bëj, të vizataj vetëm, si do mas, ja, shka bëj. Non stop. Shumë pak. Këta e bëj, jo, me shumë dashuri. Gjithmonë, fëmijëve të mi dhe bashkëshortit të mi, jo bëj këse, zemra. Okej. Se për ndryshe tjetër gjë nuk ditë vizataj. Duhet ta nënshkruani? Po. Por shkak se nuk i bëjmë vetëm rastisht këto, por do t'i ruajmë, do t'i mbesin këto. Nëse Drita po të fatë, ishte shumë për televizionin Syri Blu. Faleminderit. Faleminderit. Drita, ishte kënaqësi që ju kishim në emision. Gjithashtu kënaqësia ishte edhe imja. Ju faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë. Mirë pafshim. Faleminderit. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Pra të ndërruar shkues, para se të vazhdojmë me mysafirin e ditë në studio. Shkojmë me një blok marketing. Dhe më pasaj vazhdojmë me rrjedhën e emisionit. Fashion. Er dos Santos. Butiku Rosalba Fashion. Er dos Santos. A ju kujtohet kur mallim për vendlindjen e shuanim me shkëmbimin e letrave fotografive? Informatat ishin të vonshme, por megjithatë të çmuara. A të kujtohet kur nuk kishim mjaft kanale televizive e ishim të etur, qoftë edhe për pamje nga vendi? Gjatë udhëtimeve të mia jam takuar me shumë nga ju. Nga të gjitha trojet shqiptare, tek ju kam parë mallin për qytetin e juaj. Mallin për të ndëgjuar gjuhën shqipe. Shekulli 21 është duke cilësuar si shekulli i teknologjisë, ku telefonat janë zvogëluar, laptopet janë zvogëluar, antenat satelitore i kemi larguar, ekranet e televizorave janë zvogëluar. Jo, ekranat e televizorave janë rritur. Ne mendojmë të shfrytëzojmë teknologjinë në maksimum dhe t'ju sjellim kanalet nga të gjitha trojet shqiptare në mënyrën më moderne, IPTV. Për abonime në SBA, K
Kanada, Australi dhe Zeland të Re. Për abonime në Evropë, abonohu tani. Smart World TV ju sjell shumë kanale ekskluzive dhe është platforma e vetme 100% legale. Smart World TV, lidhja juaj me vendlindje. Butiku Unique Fashion në Zyri. Unique Fashion në Zyri. Diskoteka Boleros. Diskoteka Boleros. Smart World TV. I've been around the world, seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my shoes. Smart World TV si askush tjetër respekton sugjerimet dhe kërkesat e abonuesve. Prandaj tani tutje e keni edhe një mundësi për abonim 1 mujor dhe 3 mujor të buxhetës atraktive të kanaleve televizive të Smart World TV. Kontaktoni më njëherë distributorët më të afërt në vendin ku jetoni. Pra të nderuar të pranishëm, kësaj radhe kemi të ftuar një mysafir special, me cilin do të shpalosim disa gjana kritikisht ndryshme e kom fjalën jashtë muzikës. Pra ftojmë në skenë Xhelal Mehmetin, kryetar i fondit humanitar i Kosovës lindore. Xhelal Mehmeti, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Xhelal, përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Pra, të parë jam këtu dhe me të vërtetë më gëzon fakti pse jam këtu. Dhe shpresoj të keni jetë gjatë dhe programe shumë të pasura në të ardhmen, sepse ne diaspora ka pas nevojë qysh më herë të ketë një sen të tillë. Fatmirësisht që faleminderit juve që keni arritë të bëni diçka për neve. Faleminderit shumë për këto komplimente. Pra, zoti Xhelal Mehmeti është kryetari i fondit humanitar i Kosovës lindore për Preshev, Bujanoc dhe Medveç. Zoti Xhelal, kur është formuar ky fond dhe ku vepron ju? Ky fond është themeluar me 16 nëntor të vitit 1997 me seli në Zyrit të Zvicrës, por ashtu ka shyer aktivitetet e veta duke formuar degët veta në gjitha shtetet e Evropës, si në Linz të Austrisë, München Gjermanisë, po ashtu edhe në Belgjikë, dhe po mendojmë kështu me radhë edhe në New York, edhe në Istanbul do të formohet një degët e fondit nëntor, po qendra kryesia fondit do të mbes këtu në Zvicrës. Zotri Mehmeti, ju jeni edhe kryetari, kryesori këtij fondit, por si u zgjerua ky fond? Kush e formuloi për herë të parë? Ishit vetëm apo kishit edhe ndonjë ndihmë? Po jo, kur themelu fondin humanitar kam qenë fëmijë. Do të thotë kam qenë fare. Brenda ku fondi ka bërë reformat e veta dhe në 2007 fillimisht kam qenë sekretari i fundit, mandej kanë po në kuvend e kam po të arsysh me t'jem edhe kryetari fundit dhe jam munduën në këtë periud sekretari fundit t'i siel kontribute rezultate fundit humanitar. Fundit humanitar, kërë thëmëllu, dhe thot, spari u thëmëllu këshill injëtësus në mars 1997, mandej me 16 nëntorit 1997 ka pas kuvendin zjedhur dhe në atë kuvend u thëmëllu fundit humanitar u zjedh kryesia dhe që i shprej atëherë kemë na vazhdu, kontributin tonë, si fond jemi të regjistruar strukturat zisrane, kena statutin tonë, kena gjelologarin tonë, dhe jena mundu në këtë periud 18 vjeçare me bërë një kontribut anë e kënd ku ka pas nevoj në gjithë Shqiptarin, të tërë këna përfshin Shqiprin, Kosovë, Macedoni, e ma në fund dhe për shkaj në themelum Preshev, Bujanoc edhe Medveç. Zoti Xhelal, moteja e shoqatës tuaj është të ndërtojmë 100 shtëpi. Sa shtëpi kënë ndërtuar deri tani dhe do të thotë kjo se kur të arrini numër 100, do të ndaloni më me aktivitetin tuaj apo do të vazhdoni? Ja, fondi humanitar do thotë gjithmonë ka pasur aktivitete, ka pasur nuk po im periudhën e luftave, do thotë prej pas luftës kanë ndihmuar 100 studentë në formë bursave, të cilët kanë kryer studimet në Prishtinë,
në Tetovë, po është në Tiranë. Mandej kena pasën 38 familje të regjësum që i kena përmbajt, i kena mirëmbajt vit për vit në ato forma, në ato akcionet, në ato formë që ne kena mendu me bo. Tash, të e marë parasysh fillim 2013 ka qenë një fillim viti shumë i rëndë për Preshevën, për Jonasën Medvegjin, me atë qëshin e lapidari që ndodhi, dhe fondi humanitar në bas gjithë atyme konsultimeve që kena pasën në Shqipëri, në Kosovë, ashtu edhe në Beograd me diplomacinë tërkomtare, kena panë, do të ne kena mendu se në këtë formë do të kemi mundësi me ndiku në parandalimin e shpërngulljes qytetarëve shqiptarë të asaj pjese dhe kena marrë aksionin për ndërtimin e 100 shtëpive. Do të në mars 2014 vesh kena fillu me ndërtimin e shtëpive, tash kena arritë në dykun 42 shtëpia që i kena finansu, jemi tu pregadit mas pushimit verore dhe me 10 shtëpia tjera do të alim ku po mendojmë këtë vit do të kalojmë bi 50% projektit, mirë po tash e kena pasë vetëm e ndërtim shtëpive nuk mund të arrim atë qëllimin tonë para ndalimin e shpërngullis, sepse ato qytetarë, ato shqiptarë lypin edhe një sofër të pasër të kënë pas një kolë mbi kokë, dhe ne hala pa përfundu aksionin ndërtimin i që shtëpive, kena fillu vesh më pregaditën për zhvillimin ekonomik, agroblektorin dhe bizneset e vogla dhe të mesme. Kështu që kryesia e fondit humanitar kena ndarë në dy grup e punus. Një grupë punus ashtu e vazhduan aksionin të ndërtimin e 100 shtëpive, kurse grupi tjetër punus ashtu duke u mobilizuan që në fund 2015 dhe fillimi 2016 do të kemi konkret firma tuja cilët do të vinë Preshev, do të hapin vendet punës. Kjo është mëse më nevojshme dhe mendoj se kjo ka mu kështë formët e simit të e zhvillu, veç signalet e para ka nërë shumë pozitive. Sa të këtë ndërtuar mbi 20 shtëpi, 14? Pa. Ku i keni ndërtuar kryesisht dhe shtëpi? Janë gjithë në Preshevë? Ja, ja, janë shtyme paralel, do thotë, të fillu prej kufinit, fshatit parë, kufinit me Macedonijës, derin me Dvegjë, që është bajagin një hapsire madhe, me ko mund të themi njërë 3 orë me kërë njërësat të arreq shtëpi në fundit me Dvegjës. Këto 42 shtëpi janë shri në Preshevë, në Bënës me Dvegjë. Aty ku ka pas nevoj më shumë dhe rastet më urgjente ku kanë qenën. Isha ndërlidhë të këto Preshev, Bujanovës, Medveç, cila për i këtyre komunave përmban tani për tani më shumë numërin e popullësis? E kuptuat, Preshev është dykon dhe 99% shqiptarë, dhe thotë në Preshev këna pas shpërngullet sërbëve. Po, kjo është një sukses Medveç ka pas, nanën tonë. Po, Medveç ka pas shpërngullet shqiptarëve. Tja kujtoj se pas luftës UÇPMB-s, Medveç ka jetu mbi 5.000 banorë, sot jetojnë mbi 500 banorë. Të dojë të jasaj e tojnë tani për tani? Ka pasur shpërngulje, në Preshev janë duko 99% shqiptarë, po ato shqiptarë nuk janë, dhe thot, pas luftës kena qenë duko 100.000 shqiptarë, në Preshev Bujanovës Medveç, sot nuk i kena ato, sot ka ma pak se 100.000, po imi të dru në Bujanovës e kanë pushtetë i shqiptarët, dhe thot, duko në bi 50% një shqiptarë, imi të dru që mësë ndodhë ajo shka i kanë ndodhë Medveçës, që pushtetë i shqiptarëve me ra të jo shqiptarët, dhe atër me siguri do të ketë pasoja të noja nëse kjo në ndodhë. Siguroni fondet? Me 28 shtator 2013 në këna pas një gala mbromje në Swiss Diamond Hotel në Prishtin, ku për cilë drejt për drejt për radio televizionet shqiptare, dhe në primjet asën gala mbromje këna pas mundësi me për cilë mesajin anë këndë ku ka shqiptar, dhe për aty kanë fillu hapet e partë këtin aksionit. Mandej këna organizu konferencët ndryshme, ku e këna bojnë laborimin e qërshës tonë, edhe të ndërtimit një qështëpive, po edhe gjendjen aktuale sociale në Preshevën, Bujanovës, Medveç. Dhe në këtë formë, njërës janë të e po realitetin, dhe koptohet jena 2015, në tash e kena formën matë letë komunikimit mes njërzve, dhe njërës lajmi shumë shpejt për më rrinë të njërës, tash për shemë në sukur me televizorin e juvë, në përmjet televizorit juvë, përbëm pjo bojmë mesajin njërzve dhe ato do t'i përgjigjën këtë aksionit, kush saj ka mundësit. Gjeral, pas gjithin e informatëve, me sigurisë e shikuzve, ju interesën se prej nga vini ju? Unë jam nga Preshevë, fshatit Miratos, jetojnë Bazel Zvicrës, do të thotë që 26 vite jetojnë Zvicrë, dhe kështë. Isha ndërlidh të kështepit që keni ndërmarë iniciativen për të ndërtuar. Mund të në thoni, diqka konkretisht, keni shkuar, keni ndo një ekip ku shkoni viziton ato familje, që ju ndërton shtëpit? Kena formu organet e tona, do të thotë kena zyrën tonë Preshev në Bujanovës Medveç, fondin humanitar edhe zyrtarisht e kena regjistru në Preshev, po jo fondin humanitar Kosovës Lindore, sepse ata nuk e pranojnë këtë
kemë të martim, do të thotë kena bërë vetëm fondi humanitar për Preshev Bojanës Medveç, kena zyrën tonë Preshev Bojanës Medveç, kena koordinator tonë, mandej fond 2013, fillim 2014 kena shpallë konkurs, të gjitha të familjet që kanë pas nevojë për një kulm biko kanë apliku. Kanë apliku, domethënë. Po, gjithsej kanë apliku 214 familje, mandej kena formuar komision ku komisioni i ka verifikuar të gjitha të familjet cilët kanë apliku, a i kanë plëcu ato kriterit tonë cilët ne i kena kërkuun, dhe mandej kanë dhe raport para kryesis fondit e komision, dhe kryesia e fondit në cërit zizit ka marë vendimin për më ndërtu shëpia dhe në bashkëpunim, do të në koordinatim me koordinator tonë shka e më Preshev Bojanës Medveç, kena rritën më ndërtuun, do të të mrenda një vitit 24-22 shëpi. Zotë Gjelal, a keni problem kërë paraqitni një projekt, sepse ditë se pas luftës ka ndalë shumë shoqata humanitare, besa dhe shumë një kanë keq përdorë edhe fondet. Vërtet. A keni problem kërë paraqitni një projekt, sa keni fituar besimin? Në fillim nuk e kena pas letë. Dhe do të qytetarët e Kosovës Lindore, qytetarët e Preshevës Bojanës Medveçës, të e ditë aktivitetin e tonë, para luftës, gjatë luftës, mas luftës, ata vetëm kanë qenë të bindën. Që këtu nuk ka kështë përdorim, dhe këtu këta qka thujnë edhe realizojnë. Po, se i përket shqiptarëve vise tjera, nuk ka qenë e letë. Definitivisht, fillim aksioni ka qenë shumë i rëndë, i fështirë, se njerës nuk e kam pas letë me besu se ka sot njerës, cilë të marin iniciativë të ti një projekt me miliona euro, dhe nuk mund me pas kështë përdorim. Po, ne këna rritën me bindën atë njerës. Ma ndej të kuptohet se në kryesinë e fondit humanitar jena dikun 13 antarë të kryesijës dhe gjitha shumica për tyre kanë bizniset e veta, kanë kena gjetë formën se si mund të siguroj mjetët njerë tash, tash imi të kërku halo mjetët për me vazhdu edhe me realizu qëllimin. Po, kjo nuk ka qenë fare e letë për me bindë të kënd me dhonën ndim të e marë për asyjë se kemi ndëgju se ka pas kërë shpërdërimi për fundacioneve tjera. Po, ne definitivisht, jo që ka apsirë për me kështë përdor ati, po ka dhe shumë shpenzime, si kërësi e fundit, e kena shumë fështirë me bën aktivitete, po njërë tash kena rritën me pas këtë rezultat. A është e mundur, për shembull, nëse shikues të shohin këtë emision, dhe një familje nevojtare, për shembull, ku mund të drejtohet? Po, është mundur, si jo. Kena formën më të lehtë komunikimit, ndesh mes Facebookut, kena faqen ton www.fondihumanitar.com, mande i kena info@fondihumanitar.ch, ku mundun me bo aplikimin, kena koordinator ton Preshev Bojanës Medveç, dhe mundun të paraqitet. Megjithse kena pasën në konkurs për këta, kena shpallë konkursin, kanë apliku 214 familje, dhe pia ty në 214 familje, në duhet pa qëtër 114 familje të i hekëm prej liste, dhe thot mund mu paraqitëm, po nuk e di sa mund me pas sukses, se familjet, edhe pse nuk i kena përzjedh enda këto 100 familje, cilë do tjenë ato, po ka prej aty në 214-ve definitivisht që ka shumë që kanë nevojnë bile më shumë se 100 shtëpi. Kështë që nuk e di sa ka me pas rezultat nëse dini familje tash tënë me aplikuan. Eventuel nëse shpallë dini konkurs tjetër, ata nuk mund të thamë para kuë, po nuk besoj që mund me ndodhë. Okej. Ju përpos që merëni me këtë shëqotë, mëse mërë në qëtërësë? Unë kam dy firmat mija në Basel Zvistrës, do të të kreditim dhe XAP Consulting, më ndaj punoj për kompaninë e generalit se u zërti në shperatër, dhe ajo që kam kandimu mas shumë të në karjerën e fondit humanitar ka qenën, unë kam punu me muzikë shumë, dhe kam pasën Prishtin një rrëth shumë të ngritun, ku gjitha të kolekte mi punojnë për televizionë, në për krejtë, dhe kam pas hapsirë mediatike me dëvërtet shumë, dhe kam pas muzime dominu në për qeveri, ishë qeverinë dhe qeverinë tashme, ku kum pas takime shumë të shpeshta, konsultime shumë të shpeshta, ndima të shpeshta, nuk kum pas, por edhe ajo është një formë ndimave, mëse me nëzi kum pasën hapsirë në për media, ku mund me përcil mesajnë tonë, dhe unë personalisht janë te për shumë ingarku me këtë projekt, me dëvërtet të punojsh ma shumë se të ato një ditë e këtu në Zvicër, dhe të banjsh një aktivitet këtilë, ku në mujë që garantoj se një aftë minimum 2 ostime i kam jërë Zvicërës, 2 flëtërime një aftë minimum i kam, dhe kër e merë një periud, një vjeqare dalin 30-40 flëtërime më në davitit, anë shte për shumë, po
qëllimi është shumë i madh në Preshevë apo nëse Medvegje është në atë krizë në cilën është, që nuk kemi rrugë tjetër, nuk kemi zgjidhje tjetër dhe ne pa tjetër duhet edhe kjo është një lloj lufte të cilën jemi të vonë. Unë mendoj se keni pas fat që nuk jeni inkuadruar në qeveria që plus e ose nuk ju shon kërkush. Qëllimet duhen të jenë të mira, sa për dikush që mundet me kesh kuptu, apo me kesh interpretu diçka, ka dhe të ne, nuk është të thonër vëshme politikë më marë. Edhe fatë këtësish janë cilët, ata njërës cilët nuk kontribuojnë edhe folin. Po, ajo me qeverin, do të thotë, diaspora shumë herë e ka vërtetu se jena njërës madhë dhe dashës, e dojmë atë dhe unë tonë më tepër. Kjo edhe po dëshmo, do të thotë, me realizimin e 100 shtëpive, kjo është një dëshmi. Ata njerëz cilët jetojnë atje pavarësisht, tash është kategoria intelektuale apo kategoria mesatare e popullatës, më sa duket nuk janë të punuar punën sa duhet dhe unë mendoj se herët e vonë ato njerëz atje duhet ta marrin veten me të mirë ose diçka duhet ndosë, nuk jemi na shqiptarët ashtu. Sikur ato që kanë të bëjnë me neve dhe me popullatën tonë. Siç po na prezantojnë ato. Definitivisht ne nuk jemi as në Kosovë, në Shqipëri është një botë tjetër aty. Ta kuptojmë se Shqipëria janë shtet në vetë, shtet mbi 100 fatmirësisht mbi 100 vjet shtet, por ne shqiptarët në Kosovë, në Maqedoni dhe në Preshev nuk jemi këta shqiptar të cilët këta politikan janë tu punu për ne. Unë kisha edhe një pyetje sa i përket fondit humanitar. Është kjo mënyra e vetme për të ndihmuar ndërtimi, apo keni ndonjë më to? Për momentin e kena do të thotë vetë aksionin ndërtimin 100 shtëpive, kjo sloganin e vetë, kjo motën e vetë, të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Do të thotë të ndërtojmë shtëpia për njerëz pa kulm mbi kokë, të shpëtojmë jetrat njerëzve të cilët kanë një ambient jo të mirë, apo fare pa kokë mbi kokë, pa kulm mbi kokë, dhe ajo slogani i fundit do të thotë më rëndësishme për neve të parandalojmë. Do të thotë të parandalojmë shpënguljen e shqiptarëve nga trojet tona shqiptare dhe kjo është reflektuar shumë pozitiv në emocionet e njerëzve. Keni ndihmuar edhe me ndonjë mënyrë tjetër përveç ndërtimit? Po, tek familjet në nevojë? Po, kena ndihmuar, do të thotë siç e theka më herët, ne kena 38 familje të prekura nga lufta, familjarë dëshmorëve invalid luftës, kanë ndihmuar në forma të ndryshme. Mandej si fond humanitar kena qenë të vetmit të Preshevës, Banosës, Medvegjes këtu në diasporë me 18 vite përvojë dhe në çdo rast urgjent që ka ndodhur në Preshevë ne kena qenë të parë që kena ndikuar. Të ceki, do të thotë Rosi Majron që ka qenë në zonën kufitore mes fshatit Preshevë, fshatit Lojan dhe Miratoc, ku Frimagushin e kanë vrarë gjendarmeria serbe, mandej djaloshin 14 vjeçor nga fshati Rovic, i cili kishte nonën Kumanov, deshi shkoi ta vizitoi nonën vetë dhe në gjendarmeria 14 vjeçorin e mbytën kufi. Fondi humanitar kena qenë ato të cilët në mënyrë shumë shpejt kanë reagu, kanë dënuar rastin dhe i kanë ndihmuar atë me familje me të holla sa kena pas mundësi në atë kohë. Do të thotë ka format të ndryshme të ndihmimit të familjeve. Do t'i xhelal pak më herët. Për temën e shoqatës humanitare, ka të flitet shumë sepse është një temë vërtet e gjan. Definitivisht aktivitet 18 vjeçore është shumë për të biseduar. Po pak më herët thotë se jeni marrë me muzikë. Po. Çka saktësisht? Unë vim me Kyshla namën, do të thotë, jam Gjim Preshevë, vim nga Preshevë, me pseudonimin Gjim Preshevë, ku mba muzikë mbi 20 vite. Dëgjish po më tingëllon si rap muzikë? Jo, është rock muzikë, definitivisht okay. Është rock muzikë, kam dikun 6 videoklipet mija, i kam dikun 30 këngë të komponume, 2004 ka qenë edhe albumi i parë jem, mandej kam reprezentu në shumë festivale, ndërkombëtare, Preshevë, këtu në Kosovë, në Maqedonia dhe Shqipëri, po, kam reprezentu edhe shtetin Zvicra në për festivalet ndërkombëtare, kam pas suksese aty këtu, dhe mirë po e kam vetëm hobi, nuk e kam profesion, pasi që kam punë shumë atë maja se me muzikë, ma ndejë si popër shqiptare, halo, të muzika rokimi pak ma stagnum dhe është pështirë tjetoj vetëm me rock muzikë, nësë mund gjithë të bomi Elita Pens. Gjelali, shumë i gjanë, shumë profesione, shumë gjanë, si mund mi arritë gjithë këta? Ashtë shumë probleme, mbi gjitha jam edhe i martum, kam 2 fëmijë, mirë po kam gruën në cila edhe maherët se unë ka qenë këtë në Zvicër dhe ka kuptu krejt këtë misionin tem
dhe kam pas edhe në raste që kam përjetuar në atë shtetin e Serbisë dhe janë disa faktorë që më kanë motivuar aq lart. Mandej vipin një familje të pasur, vipin një familje shumë të madhe. Gjithë ajo familje që ka punu për mu, definitivisht. Tash unë jam bindën se atë që ka kumë ponë me dvegj, jam bindë se kam ndodhe dhe Preshevës. Dhe unë ashtu që du të humbi gjithat pasuri, për nuk du të humbi para një okupatorit si të me vetë dëshirë, du të rezistoj. Edhe nëse du të humbi në rezistencë, jo me vetë dëshirë. Definitivisht do të thotë unë kam bindjen tjetër pjetinve politikan tonë, pasi që ata janë të pregadit vetëm për vetën e vetë, kurse unë e kumë pas e ati nuk kam e pas asë për politikan tonë, asë për popullatën. Dhe ne nëse nuk mobilizohemi të gjithë me dhon atë që kemi, ne nuk mundim një okupator 100 vjetë. E tim që ka bo me Kosovë me krejtë. Fatmirësisht, se sot është të rjedhë politika shumë ndryshe me ata që ka ndodhë Kosovë para 20 viteve. Sot, nëse një politë sërbë, vetëm më më fendon, mund të dija dhe Brukseli. Kurse para 20 viteve, e ka mytë shqiptarën, e ka masakruar dhe nuk ka mund me ditë kërkush. Që që sot e kena formën matë letë për me dhe. Në momentin që ne kemi shumë ma letë me luftu kundo një okupatorit, njërës e tonë janë lodhë. Po definitivisht ka lodhë politika, këtë zbërja e politika e politikanëve tonë. Dhe unë shpresoj që kjo ka me ndryshu. Dhe atë shumë shpejtë. Unë mendoj që duhet futet në funksion sa ma shumë mënyrat diplomatike. Po nuk mundëm të jalojmë atë luks politikanëve tonë bashkë, ata të vendosin si të dojnë vetë. Dhe të thëtë ne kemi drejtën tonë dhe nëse unë një akumlonë një politikanit një votë, nuk të thëtë se ai mundët me bo me mu që ka dojë. Unë një akumlonë një votë për mimbrojt ajtë drejtët e mija, intereset e mija, e jo ajtë ti këshpërdore. Dhe kjo ashtu u po që këshpërdorimet janë maksimum. Kur një politikan hinë si një njëri varfën, në politikë delë si një shumë milioner dhe qka ma e keqa, nuk i lishojnë posët, nuk i dim krejtë ato rrëdhe se si ndodhin, dhe fatë këtë si shpëndodhin të njëjtë, si në Macedoni, si në Preshevë, si në Kosovë. Dhe kjo, ki luks shumë shpejt ka vjo ndërprej politikave të, nuk do të shkojë më kështu. Shqiptarët kena gjendë gjithmonë, ata që kemi ditë ndalim, dhe kena me mund prapë mi ndalë këto negativitete. Dhe është zoti që të ndodhë kjo me të vërtet, sepse unë jam shumë i pajtimit e ne pra nuk vlerësohet njëri o sa është i shkolluar, sa është i emancipuar, ki pare i gjithë shkas, ki pare si e kur gjo. Pa jemi në botë moderne, ne jemi të e pa dhe vetë, dhe thëtë ne gjithmonë e kena pas bini se si shqiptar kena qenë atë pjesën arsimit, kena qenë dopt, se s'na ka dhonë mundësi, jetë gjithmonë kena jetu me okupator, dhe ne kena mendu se nëse një profesor dhe ta mërë një pushtetin, ajtë dhe tjetë një profesor, i dëshëm një profesor, gjithë shka për neve, mi për tashim i të ubinë se ajtë edhe pësa është profesor. A i paftyri, a shi paftyri. A i njërante, a shi njërante, a i mund të kryo fakultetet, së duhe, dhe tashim në binë se këta profesora janë të në damtu halo ma shumë se ata të pashkollë. Ne kemi herojë si isa buletini shumë Shqiptaria, s'kam pas shkollë, po kanë ditë të luftojnë për vendin tonë. E sot janë bonë profesorët cëllët, janë bonë njërantët matë majë që janë të najë bonë vendit tonë, trimave tonë, të shmorëve tonë, populatës cëllët jetojnë e gjë. Në vishë mujë me thonë, si në pas ledzimeve të mija, 100 vjetë okupatim me Serbien, nuk kanë dohë një Shqiptarë të bojeve të vrasje. Kurse pas luftës Kosovës, njërë tash, kena vetvrasje ekstreme. Pse se kanë prekën moralin e shqiptarëve, kanë prekën, kanë hynë mbrenësit familjes një familjarit, gjërat që nuk banë më, gjërat që nuk duruan më. Dhe jeni të e vrejtën, në shqiptarët më rgjim në shumë rase jena matë moral shumë, jena ma shqiptarë, kurse ato jetojnë e gjë, edhe nuk janë gjendje disa... Mëndëm se kemi mbetë matë vjetën, apo? Po në s'ke në mbejt, në jemi të mbrojt vetëm të anë, unë nuk më vjenë tërpë nëse dalë thamë shqiptarë, kurse një shqiptarë jative del jashtë edhe mundohet më po ma Francesë së na. Kjo është prapën vëtësime e të dhe. A me ndoni se problemi është vetëm të qeveritarë të ullëtësia është të apo të vetë populatë apak? Po në gjohë, në para këti akcionit kam mendu gjithmonë që vetë popli ka faqë, pse ata e përbojnë këtë, pse pivotojnë, pse këtë. Dhe thëmë të sepse ka për shembol parti politike që ka qenë pushtet 4 vite dhe nuk ka bëhë asgjë për kundrazin dhe shka ka bëhë keqë, edhe prapë mos 4 vite vazhë vëtë njëta parti. Nuk votohet, që është i bindë nuk votohet. Po është manipulim i votat nështë? Definitivisht është manipulim që nuk mund me imaginu, është tërpë, tërpë i madhë. Me parët e poplit, cilë parët ja vjellin poplit, këthejën i blejnë votat. Me ato pare, cilët ja kanë dalë për budgetit poplit, tatimeve të poplit, këthejën dhe formojnë grupe kriminele
që e detyrojnë prap atë njeri me votu. E pam në rasën tash fluksi që ka për Kosovë që ikën ato shqiptarë, nuk ikën bashkë me vetë dëshirë. Kjo ka ndodhë vetëm kohën e luftës, marë fmit në për lumej, në për shtetë të huja, me ngojtë, cili prindë së do të kishë leju vetën. Dhe na kena, ina me një farë mënyre, na ka shku nerva, krita ajo skenë shka e kena po. Po të një të binër sa i popull, na shtu hekë për politikanëve tonë, se nuk ka fëmija ti, nuk ka perspektivë. Në gjithë shka kena luftu për një tarme, për një perspektivë, fondë në rëmëtar për ndërton një qenë shtëpi për me afru një perspektivë për tarmen. Politikanë tonë për ta marin jetën, ku të thamë jetën, jo vetëm jetën timi, po edhe të fëmijëve të mi, edhe nipat e mi. Do të thotë, nëse unë du më ngrit me pas perspektivën, duhet me pas shkatsojnë ata. Për ndryshe, nëse ata i kundërshton, sistematikisht ti zhdukësh. Këtë metode e ka kultivu Utba, familjet matë ngritura, familjet matë forta, sistematikisht Utba i ka shkatru. Këta janë të përndohet njëtu metode. Nëse ti nuk je me muje, ti zdush me egzistu. Kjo nuk ka demokraci. Ato përnoj ditë e natë me hinë Evropë, kurse vetë nuk janë Evropian. Vetë janë mazisë një komunistë. Dhe kjo nuk... Këtë përdu me thonë edhe njerë se ne, shqiptarë, që kemi përëndim, dumi të afrojmë modalitetin Evropës e gjeposhë. Ne mundmi Evropën të qëllë majgje, se ata në Evropë kërësën hinë. Me këtë politikë, edhe nuk ka kritika, partia e gjatë e majtë e tjetra, gjithë njësoj, mentaliteti Balkanit është kjo. Dhe ne duhet të qëjmë Evropën në Kosovë, Macedoni, në Preshev, ne kena kontakti me mbi 10 firma zvisranit, cilët kanë interes me shku në Preshev, me investu, me hapë vendet punës. Dhe ajo nësi do të ndodhë, kam thonë shumë herë dhe prapë do të thëmë, të parin hapë se do të avojmë, do t'i punsojmë gratë, gjinijën femrore. Që gjinija femrore një të punësohën dhe një të pagën, një të qojën shtupi dhe të kulturuje burën e vetë. Ti thuje se kjo pare është e jemja, ti nuk mund me shku me pinë kafe, ti nuk mund me shku me lujtë në gje, ti nuk mund me këshpërdorë parën time. Sepse burën një tash ka punu pasën ka rritë me ngritë grujen. Kurse gruja do të ngritë shumë a shpitë burën. Kjo duhet me ndohë se burët janë të upasës, qëfar formë janë të administru budgetin familjarë. A nuk në shqiptarët pak ajo egoja e moshkullit ashtë, mu më mësën u gruja, s'ka shansë. Ja, ka shansë, këtë pëthëm për përvojës teme në Zvicër, se në Zvicër kje shumë familje shqiptare që gruja e managjon budgetin shpe. Edhe besa ato familje ku managjon gruja në shpe, e kam punën shumë a mirë se burët ku managjon. Nuk kanë asë betrajbong, asë... Edhe unë e besoj këta. Kë e kam burët ku ati, re tavlina, thëtë unë burë, asëna, nuk e pagun banesë, nuk e pagun kranke kasë, nuk e bën ngu gjithë, dhe ma në fund boniteti atin personi, asë asën familje shkatrovat. A me ndoni se do të ketë keq kuptime, në basë kësaj jo e me ndoni për një vej për shumë të mirë, të punësoni gratë, por a i prit një edhe ato pasojat masë? Jo, absolut, pëse me pritë pasojat? Mundet me pasë edhe në ndarje, jo gruja e me së punon? Jo, jo, nuk mund me ndonë. Ata njerëz kanë ra, me të vërtet ekonomikisht kanë familje, kanë probleme shumë të fështira. Nëse sot gruja i punësoj dykon 300 euro, 400 euro në mujtë, ja bje burrit në shpi. Me ndonë se do t'jen të knaqër? Pa tjetër se kanë më kanë të knaqër, se nëse një familjes 400 euro për në preshe, po foli, i vjen në mujtë, të ardhëra, definitivisht aje familje nuk ka me emigru, ka me mbeta gje. Se gruja i bje 400 euro, nëse dhe burri pak lëviz 300, 400 apo 500 euro, me një merë, do tjetojnë shumë lëksus. Se ma në fundit, një merë nuk i marin në Austri, në Gjermani, në Belgjik, nuk i marin një merë. Dhe me ato një merë, nëse i marin, kanë me paguit banes, krejt këto shekina në Zvicër, i kanë dhe gje, kurse të nëmë preshev, një rrujme kanë me paguit, në tjetër s'kanë kur, gjojtë në shpilin e vetë, i kanë gjithat vetët. Po flasmi për punë, po ku me punu? Po kjo është ajo esenca, do të thëtë që fondë humanitarë është tukë u mundu ditë natë të bjere afarist në Preshevë. Po foli tash për Preshevën. Preshevën është geostrategike në bendi maj përshtashëm në gjithë Shqiptarinë, sepse jena me një zonë ku e kena Shkupin, Selanikun, Stambolin, Tiranën, Beogradin, Prishtinën dhe e kena koridorin, si kur e krudhen ashtë dhe autostradën cilët mund qarkulloj Balkani me Evropën. Dhe ne kemi një pikë strategike ku mund të kultivuat gjithë shka. Mandej Preshevë, agroblektori ka një mundësi shumë të madhe me zhvillu, se ka shumë tokë pjellore, ka malësi, gjitha kushet plëtsohen, në vetëm pëse nuk kena politikanë cilë të administrojnë.
kryetori juën del, thot se Preshova është një zonë e rrezikume. Tash paramendoj kur kryetori juën del, thot Preshova është një zonë e rrezikume, atëherë zisroni, nuk do të vijë aty me investu, se do të thoi, jo po, këtu jam i sigurt. Ne tash po duhet ditë e natë me elaboru, me bindë zisronin, hadhe ti investo fabrikën e çokoladës në Preshov, se këtu është vend i sigurt. Dhe këtu nuk i nevoj në Zvicër me dhëmë 5.000 franga një rogë, mi pagë, kurse të na mundesh me 300-400 euro, mundesh me zhvillu punën shumë ma mirë se sa në Zvicër. Dhe ke interesi madhë është për Zvicëran. Mandej, nuk mund të shtetë i Shpanjol, apo dini shtetë tjetër tjetë ma i mirë se vendi jonë. Se të na kënë gjithë shka bio, ne nuk ka fabrika, nuk ka asgjot, të na qka të kultivuat gjithë shka bio. Dhe e kanë mundësin, me të vërtet, si kualitet, si kuantitet, me nëzirë pjatë i vendit maksimum. Kjo ka me ndodhë dhe këtu na jemi të punu për këtë punë. Ditën atë jemi të punu. E mira, shka është e nasa, aere është i pasër se nuk ka fabrika. Në të vishë, s'ka fabrika, nuk ka. Ma ndej tokë nuk e kam punu që 10 vite, 20 vite, tokë është. Është komplet natyrë që ka folë zoti, apo jo? Definitivisht. Është këtë, është riparu sa era, jo. Vëtë Gjelal, që ka mendoni ju, pra mendimi ju e personal, si mund dalin pra shqiptar nga krizë politike e ekonomike? E vetëmi është diaspora. Ata nuk duen diaspora me ignoru. Ata duen të pranojnë realitetin, duen të vinë të na. Mos të atreguen neve se ato kanë fakultet edhe të dinë gjithë shka. Ne diasporës nuk përdi mazgjohë. Pak të më dhëmë më thonë mu i budallëve, për shumë. Ka, fatkitsish, kam dëgju edhe për këtë. Ne, nëse bojmë një muzikë, cëllën e bojmë, na nuk do të thotë se na nuk përdi ma mirë me bo. Na dim me bo dhe rock muzikë, dim me bo dhe populore, dim edhe talava, dim krita me bo. Nuk do të thotë se ata dinë ma shumë se na. Ata tu të pranoj një realitet dhe mos të ignorojnë mërgjimtarët. Në të vinë, ma në fundit Kosova vetë mbjeton pi mërgjimtarëve. Me miliona euro vinë hynë mrenda vitit në Kosovë për mërgjimtarëve. Sa jep bugjeti Kosovës për atë populatë? Asë gjësjet, vetëm merë. Ti ki zona në Kosovë, zona të pashvillume, prej kur ish Jugoslavia ka investu dishkate, kur mën qeverin nuk ka hinat pjesë. Ti ki familje në Kosovë, kur njetën e vetë nuk din me marë një pagë për shtetit. Kur. Gjithë mën ka jetuën, nuk e di. Ashtë absurde, ashtë papesushme që shpëmujnë atë njerëz me jetu. Dhe këta njerëz, këta qeveritarë, mendojnë se nëse në Prishtinë, sheshë në Prishtinës, banë një dekoracion atë edhe do të binde popullatën se unë jam maj mirë për kreve. Politika nuk banë vetëm Prishtinë. Politika duhet më banë anë e këndë. Pa këta nuk mundë me banë e këndë. Një të njëgjau për shembol e kje dhe në Macedoninë, për shembol Shkupi, Shkupi me Përmendora, është ndërtu komplet nëse del 20 km për Shkupit. Njërësa i njëruat burku, njërësa i njëruat ajë malësia sa dinalë, njërësa i njëruat, nuk mund është me tu, kjo, pa bujkë nuk mund është me tu, pa malësori nuk mund është me tu, pa dhe pa qytetë nuk mund është me tu, me një farënyre duen të ndërlidhë njënja me tjetërën. Kjo është ata që se kanë këtë kulturë. Qka të më intereson mu, ja vipi për Bazelit, apo vipi Solotunit, apo vipi Grenhenit. Ne jemi gjithë njësoj dhe i kena drejtët e barabarta. A jetojnë në qytetë madha, apo më fshatë vogël, qëfar kuptimi ka kjo? Kjo është një njërim vetëm e tregoj vetëm që jam ignorant. Asë gjëma të e për kurse e dje këtë dalim e bohën. Kjo është ajo që ne duhet të afrojmë një kulturë tre, një modalitet tri, sa të njërës nuk mund marë në Evropë, por ne duhet të abim Evropën atje poshtë. Kjo është ajo. A mendoni se gjithë kjo ka të bëj në qofë se populli si cili bazohet në veti edhe qohet me një protest faktikisht për me hekë se cilin që është për momentin qeveri dhe të kryoj qeveritar tri, do me thonë vend të treja, që të androj komplet. A mundet këtë popli me ba? Pa qëtër se mundet. Me rëzut gjithë. Ne imi të mundu në preshe me dërgu një modalitet tri. Pikrish këtë shka thuti, me ndojmë me realizum për në preshe. Nëse kjo do të ndodhë, atër do të përcilë këtë modalitet në qytetet tjera. Pa është problemi maj madhë kur une shkojmë në preshe e organizoj një konferencë. As protest, jo vetëm një konferencë. Mirë pa atë, në të konferencë do të prej këtë pushtet i krejtë. Njerës të cilë të vinë, ose nuk vinë heqë, ose më shefën për kamerave, për aparatëve, për fotografive, do të thëtë më stashofe kryetari vetë, apo... Që po bënë diqka... Po, se ti nëse e shofin atë, a i do në rrezikohet, më ndë i hubë vendin e punës, pëse ti pe përkra këtë. Do thëtë, ata nuk guzojnë me përkra. Mirë po, ne këna me arritën ata, në heshtje, në moment të fundit, a i popull, kam i trahtu këta politika, në momentin e fundit. Këta e presë. Po, në momentin e fundit, kam i trahtu ato politika dhe kanë mu futën me një botë tre. Besoj edhe unë këtë përshkak se jam shumë e bindne se poplë jonë është i lodhur. A në këndë, ku është poplë shqiptarë, sa i përket rojevë shqiptare?
Nëse nuk afrohet një perspektivë për armërinë e gjeneratorëve tashme, është problem. Nuk ka ndryshime, nuk shihet gjë. Njerëz nuk janë tu emigru pse nuk ka më hunger dhe më pi. Ashtu emigru për shkak fëmijës, për shkak nipit, tjetër, se po lypin perspektivë për armëri. Patjetër. Okej, zotë Gjelal. Ikim pak temës politikës. Okej. Ti kthehemi pak prapë muzikës. Rregull. Sepse do shta më ardhë, po politika është bo pjesë e jetës tonë, edhe nuk kemi qare pak pa një ati. Sepse është gjithë që në dhemë krejtëva, po jo. Po ne si fond humanitar, deshëm apo s'deshëm, ne vetëm e kena prejkë politikën, ndërtimin e një që shtëpijave, me sloganit të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë, ne vetëm kena hymë politikë. Sa deshëm apo s'deshëm, ne vetëm vetë tema të futë dhe një politikë. Po. Gjelarë, në po du më këndu një këngë live. Oh, pas gjithë sojmë punë sa që akumë bo. Mund është një patriotike? Jo, patriotike nuk di. Okay. Ashtë pak problem, se nuk kam si instrumente me vete, asë gjohë, dhe definitivisht nuk jam boli përgatitur për këta. Kam pas një ditë në gjeshën, e sot fundi humanitar këna pas një gala mbrëmje. Gala mbrëmje për quajmë, dhe pse gjatë ditës mbojt kjo, ku në të gala këna pas më mësafir për Austrisë, dhe gjithë ka këtu për Zvicrës, dhe ka qenë një ditë shumë në gjeshën, një ditë shumë në ngarkume, dhe definitivisht jam, nuk jam i përgatitur. Ska problem, pra dhe na nuk për insistojnë ma shumë, herave tjera, përgatitur një kong live me ne këno. Definitivisht, herën tjetër unë mujë me marrë dhe gitarën teme me vetë dhe mundë me ekzekutu një refren, një kong, nuk ka problem, jam këtu. Faleminderit shumë. Unë shpresoj se do t'i arrini gjitha synimet dhe t'keni një sukses ashtu si që keni edhe vizionin. Pas, ky vizion, ky sukses, definitivisht nuk mund me arritën me mu. Këtu duemi, gjithë t'jemi. Nëse unë afroj një modalitet të rinë për shef, unë këtë po e tham i pari, se unë nuk tutëm, nuk kam frikë për jetën me politikan. Ma thjesht, nuk më varën për jetën as pak. Unë jetën teme, ato vetëm kanë marë kur nuk më kanë dhonë, dhe kanë me vazhdu me marë gjithmonë, dhe unë s'kanë frikë për ty në kur, ma në fundit janë faqe e barë për atyre, ato janë gjithmonë, ato të zitë. Në pesin ato të zitë. Edhe, unë nuk mundëm, unë nuk e kam shkopin ma gjekë me ndryshu situatën në Preshevë. Mu më vynë krejt njërës, krejt zbashku. Pa mërësisht, dykush të më përkroje me rezerva, dykush të përkroje drejt për drejt, në formën cënë, ato nuk e pengon atë person, edhe ndryshimet kanë me ndodhë, veç që shjekohësh. Pa tjetër, shpresojmë. Zotë Gjelal, jemi pothuajse në fund të minutave. Çfarë do të ishte porosia juaj për gjithë shikues të televizionit Syri Blu? Spari televizionit Syri Blu edhe njerë du të përshëndas dhe të falendrej shumë. Dhe të falendrej për këtë prezencën ti me këtu, po një kosisht edhe për punën shkeni të e bonë, dhe të përkrojnë këtë televizion. Diasporës i ka vini televizor dhe definitivisht unë ju përkëzoj për punën e juve dhe ju uroj jetë gjatë dhe program pasën. Faleminderit shumë. Zotë Gjelal, ishte kënaqësi që e këshim në emision. Gjithashtu. Faleminderit shumë, vazhdojnë kështu, mos u ndalni. Njerës ju, na duhet neve shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Të ndërruar shkues, pra vazhdojmë edhe më tej me rrjedhën e emisionit Diaspora Show. Disco Bolero në Buks të Ciriut, pra ndan dy bileta për dy sfidues që tani në vazhdim do të vinë në skenë. Po pra, ftojmë në skenë një çift të mrekullueshëm. I ftojmë një duar trukitje, i lutem. E janë, i lutem, e janë në skenë. Mirë mbrëma. Përshëndetje, i ndërruar. Përshëndetje. Mirë mbrëma zonjë, mirë se erdhët. Kjo është bashkëshortja juaj. Vera Qeta, po është të ndarë. Qeta e dita se më qenë se një bashkëshortë kënë bëmë në njëtë. Ka pas mundësi me pas edhe në bëmëri në vajzërisë. Pnishi. Okej, ne me qiftin që i kemi këto në skenë, si që sheni, do të ambajmë një loj si loje, ta quaj, që në mënyrë edhe të arktojemi, po dhe që të keni mundësin që të fitoni shpërblimin prej dy biletash në diskotekën Bolero. Regulat e lojes janë këto. Ne kemi përgatitur, do t'i merë një dy lukë që t'i vendosin në gojë. Mbi to, do t'i vendosin nga një vezë dhe do që të nuk është pa tjetër të valzoni,
por duhet që t'i lëvizni, edhe cilit nga ju i bjen veza në tokë, a i humbë. Ok. Sa i nit gatshëm? Pjeperoj më re. Pjeperoj. Me provoj së në shtetë. Qatë. Në e sëllë një pra vezët dhe lugët. Po pra, mund t'a mërë një njërën. Lugë e pasullit të me ngoja? Okej, po. Po. Ne. Duhet ju t'i lirojmë hapsir. Ajde, silemi bashkë shtë. Pra të ndërruar shkues, vazhdojmë edhe mëtej me misionin Diaspora Show. Në vazhdim kemi një mësafire, pra një fotografe. Fotografe? Po, leftojmë në skenë që të na fotografoj edhe të bisedojmë pak me të ambi fotografin. Leftojmë në skenë Vilma Nokaj, me një duat rukitje i lutëm. Mirëmbrëma. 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 Skena për ju. Vilma, përshëndetje edhe mirë se na erdhe në studio. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë për ftesën se ma keni vënë. Si po ndini veten? Mirë shumë. Keni zhëk? Po. Pak nxehtë. Po. Duli. A mendon ti se edhe ne në qofë se ndonjëherë ftohemi në ndonjë emision, duhet që gjithmonë ti kemi me veti fletat, sikur që ka ardhur me operat? Jo, më i mëlla pa fleta. Jo, ne kur shkojmë musafir, a dini marrëm me veti edhe nana shta, ka ne i sen me shkruat. Aha, ne se ke ka ardhur me prezentu kamerën që e ka profesionale, apo jo? Vilma, qësa ko mërëni me fotografin? Unë e profesional, me dasëm e qështu me jenë nashe 3 vjetë. Me thamë fotografi, po thmi gjithë kam pas dëshirë, veç e kam pa vendos njëherë mu martua me kryu familje, ta shtëmi të ka dole si janë rritë, shëptat ka nevoj për hala rritje, duhet familja ishtë normal me këshur njëherë ataj, ta shështu me foto. Nja 3 vjetë ja kam njështë, me thamë profesionale. Jeni profesionalista apo vetëm e keni si hobi? E kam studion tim në Dak Mërsel, foto studion tim, ku ba i shooting. Vesh edhe ma shumë të i kam dëshirë me ba outdoor shooting. Natura më pëlqen shumë, one profesioni e moshtë ma shumë portre fotografi dhe darsën kam shef shumë. Qëka u bani ma shumë foto shooting, me shkoj apo femra? Momentalisht vinë ma shumë femna. Këtë janë? Po, se femra që janë ma shumë dhonë në mos fotografi. Se ja, është unë është e kam posë bashkëpunimin e mra me Blerina Klukoqi Rugova, është dizajnere e Kosovës, e ka një botik në Zvicrë dhe kam pas fatin me pa disa fotografi koleksionin e ri dhe promon e se ka prezentu koleksionin e ri në Zvicrë. Po, ndo një vend tjetër, ku ftoheni zakonisht, që mërë një ftis? Kam pas edhe në Makumba, më kanë thirë, kur ka arë të uta sedimi, kam pas drejt me një gazetar, është i njora, im kam arë si fotoreportere, se kam pas shansë me shku me ba disa foto, dhe shumë zvicranë se kanë ekipin FC Lucern futbalistat, kam posë shansën 2-3 herë më shku me ba foto, është pak ma zërë fotografia sportit se atës më nëshmi thonë nalë o ta baj foton, po dush me reagë. Dush trostet, foto trostet. Ashtë koha keshë, aso aty nuk të vetë kush, të rashiti dush me funksionu mi ba fotot e aty është interesant shumë. Ashtë rëzik me lëkë shiu kam herë. Po i kina ato, të shpërshemë në kja është pak ma thjesht, unë i kam të shpia dhe si i kam të studio, janë edhe ma profesional, qëta se marë standart me veti, se kam gjithkon me veti, a ku të shkoj i kam edhe pak ma, janë objektivat ma të mdoja, ma të rana, janë ato, se thotin fillim, zërmi marë gjithkon me veti, vish, qëta kam pak ma thjesht, se kam gjithkon. Vilma, sa pajtoni me thonë një se fotografia fletë? Fotografia në realitet nuk flet, po thot shumë shka. E thoj një fjallë të mirë zvecrantë, një fotografi e ka ma shumë se njëmi fjallë. Ku ta shosh një fotografi, duhet një fotografi duhet me kalzu fil, ku ta shosh a është emocional, a është e ku ta jenë gjenje me bosh ata, ta njëmë me sigurin një fotografi mirë, duhet me bo emociona me foton pa fjallë. Shë e është, sa i ma interesant, ja është zërë, sa zërë njerin me shqit në datë gjithë cili se thojnë këto e kotë. Po kërin e vetë se i pilqen atina, në muna është të për fotografën pilqen,
Po ai nështë të thëtë, jo, nuk ka mirë, unë duhet tani më mënu me gjithë që atë, nuk ka bashkallaj që shmendojnë, vish. Ndër ishtë tash kam postë në retë, sukses, po atë, së më ka rodi kush më konë, pak i fështirë, ose së më ka shqipë. Ashtë ashtë artë, apo jo, ashtë pak e lindur? Po, në siguri. Së fotografi këni bo dhe tash, për afërsisht? Oh. Për afërsisht? Jo, ato që i keni fshi. Në të mato pak që i këni nëzirë matë mire. O, shumë nuk di me thonë, nuk di me thonë. Mëj më shumë me thonë me shooting, shooting kam posë shumë. Dhe me thonë vetëm që të muj i kam posë në studio tim, pa dollë jashtë, i kam posë dikon 17 shooting, se janë konë. Shështu se kam posë eventa, se kam fotografu dikon 5-6, se kam posë. Tash i kam, është koha se zona dosme, s'kam disa dosme rënë, që tash jam pak te për e... ngrakume se tash bashkoha ma mira mu martu kanë qefe, tash e kam ma prioritet dhe më thonë dosmet. Se i për të vele, vishë edhe për shooting jam gjithmonë e gatshëm kur ka dikush dëshirë. A na tregon diçka interesante, çka ka mujtë me të ndodhën? Po, ka ndodhë diçka interesante, zdi shumë me thonë interesante, pak me frikë. E kam post një zvicrane, ka orë para dy javë me bo një fotoshooting dhe i na konë pak si në malë me bo autor. Dhe kaloj një njëri me një shen, o kon Rottweiler i madhë, dhe aja ju më tek tha, a ban tha me bo me fotën me shenin. Unë e pak po ta frikë thash në gothash së se një shenin, po aso i pilqeje tha, në qatë moment kërë ka afru e hangër shenit, dhe me thonë kra. E, kënë qatë moment, unë e shasë o tutë, që ato shafë më manë dhe mu e vishë, jo, të i ajë burri më në vishë. Ndollë, ndollë, gjithë shka. Vishë fati soj mirë kaloj e shumë cpital, kretë në regëllë, një ma por vishë. Se dhe në këtë ndollë gjithë shka. Është Vilma, është fotografi që kushton shumë, se ke mujtë me shita për gazeta, me dhe një informacion live, ja, kërë ka kafshu qeni. Po, është ashtë, është të vërtit, po nuk e përdora për shëta, ja. Kënë zirë një qka të të mamë, ke mujtë me kopë? Po, ke mujtë me kopë të mamë momentin e kafshimit, apo? Bashat momentin jo, po të afru, po zdi që shumë ra, pa hiri vesh. Pak, pa e kopë. Pak. Jo, bërë qatë momentin të më ronë, qatë moment që shkem bashkë në emocion, a u habitem, harru më dhe aparatin e krejtë. Ka të lutëfor, visheja më ka ndollë pak se ma interesant, do të bashkë me thonë, po... Shumë, po e hrasit. Vish, do të më rujtë, se në tash njëri nga shkojmë të lutëfor vene, shkojmë, one shumë vene, ku shkojmë baja outdoor shooting nuk e njone venin. Ko, me vërtet, ko, se në rëzikë shumë nga shkojmë mund me shkite, manikenja ose modelin që atë moment është shumë me emocionuar, ka dëshirë më të reguat me në foto perfekt mirë, gabon, atëri mund më rëcua, më vra, ka ndodhë se ka shkite, a vra me kundrat e naltas, ka mujtë me jetë. Ka ndodhë ma në lu? Po, normal, ka vyce se nashta ka posë qasë ndimen, qasë ka njërë, se s'ka mujtë, a i foto s'muj ka më base, o shika ka i trupi, se tu njërë, a i vynë kohë, e vynë, normal, nuk mund është krejt me zërtë mi bërë. Dhe me thonë, nuk është edhe që thjeshtë, si që mendojmë tani, o, është shumë thjeshtë, hajtë se bëjmë një foto. Ja, nuk është ashtu, në, dush. Ta në herët me menu se mund me ndullë një rast, ose nuk konë disponim ma një Kenya, ose na i në gjendë gjithë cili, mund me ndullë se jo dhem krye, jo dishka, pa marë parasysht i dush ata me akceptua, me duhet në ashtë të krejtë qëtingin do të ashtu vish. Në ashtë në tjetërin dalin fotot më të mira. Shpasojmë. A ju ka ndodhë njëherë që pa dijen të uj, këni bo fotografime në event ku është ndaluar, sëpse ka disa vende ku ndalot fotografimi? Une, se ta këshyri shumë, tot nga shumë e përshë ata po, gjithmonë. Po, me që se këtë në Zvicër janë sinjalizu me gjithkapë. Gjithkona ato i këshyri. Edhe une jam typ njëri vetë se ku të shkoj dikon vend huj e vesë gjithërë, se gjithë të cilë e ka atë mendimin e vetë, ka për shemblë në për klupa, ka shumë se i kanë fotografët e vetë, ose dikon e ka vena se nuk gudzojsh me fotografu, pa më prasysh, ose ku t'je dikon ko janë shumë të njofër, VIP, ato nuk kanë qef, ato do të me respektu njëri e ata normal. Ta nëherë dhe i sotë që më ka ndollë, mund është ta me ndollë, vishë dhe i sotë që më ka ndollë, se më ka thonë dikush ki gabu, ose me bo dikush marë me më thonë, mas e asesh në normal, se shpendoj dhe me thonë foto në e është. E se shtesh, problemi është se, dhe ato kam drejt pak VIP-t kërë ju ikin kamerave, sepse paparacit, gazetarë, pra që bëjnë foto, ato nuk mundon me zonë pozitat mira, po sa ma keq me zonë që për me qitë në Facebook dhe me bënë like. Ajo kontra është ka bajone, vishë të normal, ato e kanë ata, ajo është puna vetë, me ata ato rënojnë e kanë, e mojnë ashtë ta krejtë familjen,
E di edhe kam lexuar dhe nuk është biznes i lehtë. Edhe për promit edhe për të. Mund me ndodhë gjithka. Na dim të Diana shka ka ndodhë. Diana për paparaci aja farë bukuroshe, sot nuk është shale djetë krejtë. Qaj se besoj se dhe për vipat nuk është kalaj me njek non-stop. Se ti si e kur i lirë. Nuk i jetë private. Po. Unë e mushja i drejtim paparaci musum pëlqenë. Edhe kur se kam, se thënë këtu se kam... Me thonë, me përvua, në i sensë, se jam ma shumë atë stilin, kam shefe, me dëshirë me fotografu një njëri, mja ka zë bukurin e vete, e atë pomjen e vete, shështo me foto, aty vynë kohë, vynë marveshtje, me diskutuë, shushki shef, shka me nëne, ma shumë shështo. Po, bashkë për këta e ndërlidha, sepse ti bën fotografi për qef, po. Bëdallë sa ma interesant, apo jo? Po para të sashtë e kondërta. Aja kondërta. Ato kanë qefë sa ma kesh. Ato nuk është interesant kualiteti fotografisë. Ja. Nëse del mirë është ma mirë, po nëse del së shumë interesant, interesant është me në zonë pozitë keqë. Po, ato që ashtu është e vërtet. Po, po. A mund në thune cilë loj i fotografive ju pëlqenë mësë shumë ti? Ka të lutë farë, une në ma fotografit më pëlqenë nga të portres, më pëlqenë beauty, më pëlqenë shumë. Beauty, që farë është beauty? Beauty është botikat, për shemën, se i prezentojnë fistanat e vete, velat e veta, ose tjeshat se i shesin. Ka fotografë se oma e specializumë, dhe me thonë, për ha, ku të nëjsh kartalogat hajës, ose të bukas, ka arkitekturë, se shkon shpia, se në gjithë të cili, ka shumë drejtima në fotografi tepër, e shumë nuk e dinë, se thojnë, a, është fotografe dhe o kry, po ja, ka dhe shumë shkollë, dhe me thonë, stili me fotografu arkitekturën, në krejt tjetër nërë si njerin, se njeri nuk ka drejt, dhe me thonë linija, njeri nuk mund është me fotografu, me thonë shtremt, arkitekturën, shpijen të dush mu konë eksakt, qysh me mojt kamerën, qysh me mojt objektivin për me dalë dhe me thonë mirë, e duhet është koncentrimi madhe, duhet me ditë me ponu me thonë mirë. Vilma, mu jone me ju fotografu juve, edhe pasta ju me shiku fotografin, edhe me po ku janë dopsit. Po. Shka kam bo keq? Falemderit, këto du të apo? Aha. Kjo është? Mhm. Ka përshemë... Dhe ka zhe ta shojnë. Po pra, dhe... Ka dalë edhe në ekran? Nuk ka njëherë shumë keqë, pas e pak talent. Për fotografi. Oshte sahi... Interesant se duhet të nartë me këshurë mas mjë po i janjerit, që aja ma e para. Tani, mu kone kjartë foto, më thonë mu po, më siguri sytë, fokusi mu kone, që aja është, edhe normal drita. Më thonë mu kone me po, jo mu kone tërtë, po asë fort e dritë. A i mungoj këse fotografi e kretë të që i tho? Jo, kja mirë shumë. E gjeva, vish pak se ki bo, ki vytë, dhe me thonë trupin, e gjeva pak ma. A mu i marrë me punu të ti si fotograf? Po, në këpë që të shme të marrë në përdasëm, në shme bë foto. Ka qëtë? Normal, ju shkojnë edhe në përdasëma, në ndryshme. Ajo ka ndodhër ndër njerë që t'ju thojnë, puna vjen keqë, mos hajdeni përshka këse nusja ose dhëndri, ju ndo. Ja, dhe ishtë tërë së më ka ndodhër. Ja, shëshurë, që më ka ndodhër. S'kam shka me thonë, aja është që shto s'kish ka me thonë. Edhe nësi janë do një fotografi mjë albonë, së është problem. I thamë, pore, duhet me milas, ka shka me full. Pore, ti du, në dashtë të dëndë ashtë ju. Marveshja vazhdo në martisë ashtë. Jam të bëjë gara, se mund me ndollë, gjithë shka mund me ndollë në këtë. Me ndova mos ju ka ndodhur. Dhe ishtë ashtë shërë jo, mund me ndollë, normal e kam edhe ta në kryjë. Oshë mirë nuk ashtë, se hupi krejtë që atë ditë në krejtë veç. Dhe i sot nuk më ka ndollë. Vilma, nuk në tregu të se pengavin jo? Une jam lindur në Gjakov, një vjeqare dhe shka më kanë papur print këto, une jam rritë në Dak Mërsel, në kanton Lucerë, në kam bodo me thonë shkollën aty krejtë, se kam dru venin të nëherë që... Sa vjeqare kënë një orë të në Zvicër? Një vjetë dhe shka, halo pa i bo 2 vjetë. Shto t'i vjeqë, e vogël. Pra kështu ruët gjumës Shqipe, pa përflit një shumë bukur gjumës Shqipe. Fajmë dhe qëmë prejnë të mi, atinve i falim dëroj shumë, edhe shtarë se ato janë mënu për ne, edhe si nga konejna 5.000, ba bje me një rogë gjithë thërë një hërënësi në kina shku dhe më thonë Kosovë, me nga kalzo vend lindjen tonë, kush janë familia jonë, edhe sot dhe martu me une me burin të me kam si dityrë, normal, jeta nuk ka pashe lirë në Zvicërëvi, satë mujmë, bile dy hërënësi në shkujmë Kosovë, onë dhe punat mibe.
dhe edhe 3000 të mi flasin, dhe më thoma për para kanë flasin shqipt, si gjermanisht. Bravo. Edhe du mjë falemëndëru juve se mu diaspora shoh tepër më pëlqen, sepse ju e bani këta, se dhe dojnë me po, shqiptar, kundë që janë, se na në Zvicër, kem talenta, kem VIP, shqiptar. Edhe është shumë, ma mirë s'ko që shmu konë, dhe jo rëjë gjithërë suksese dhe shumë i mirë. Ideja, qëllimi ka qenë se këtu në Zvicër, me të vërtet, ka shumë aktivitete, njërës bëjnë shumë gjona, edhe për vendlingje në që pushtë, për gjithë shka, por nuk i shef kërkosh, apo jo. Edhe këtu ka qenë ideja që ti prezentojnë pak edhe punën e njerëzve këtu shka bëjnë. Bravo, shumë ide e mirë. Super. Faleminderit. Dilma Nokaj. Tjetër profesion përveç fotografe, keni bërë ndonjëherë? Unë shkollën e kam të krymë në emergjencë në spital, në Irlandën Klinik kam punu në Roman Hair, me 3000 dikur u bë pak tepër dhe fotografi të krejt e patalon një herë për një kohë, atëri ku të rritën thëmija në shtapet të shkoj, vishë profesion e kam në spital, unë kam punu në gjithë herë për para. A ju ka ndodhur që njëri nga fëmijët të tu që të thotë, mami, pritun të bëj një foto? Po, foton se djali em, ka shumë marak. E unë e kam një studio tema aty, e shpesh dhe më thonë e kam një fërkarik të vogël, janë e shikajt shtativin, e blicat, e krejt, edhe tha mami hypë shtu a vish preke. Ata, a i rëndu prek, ba nishin foto ma shumë, unë ta një shkojtis gjithë, cëllim filqen ma shumë, knashet gjithër, thatë, mami jam fotografi mire. Kështu edhe fillon karjera, apo jo? Po. Po, ata me zvetja, ka ndodhë ndo njëherë që, ndoshta, jeni dalur dikond, apo nuk jeni qenë me një vend njëjtë, edhe ndo njeri prej djemve të ka përratin dhe ti thot vlaut vetë, ta bëjë një foto? Po, e kanë për ditin dhe i kanë pak matë, ato i kanë digital që se të vogla. I bajnë me zvete. Edhe ku qëkon shqitit, jem e shkollë gjithë djali madhe kome veti. Kërë që është njëna i fotografon, knashtët në susja vetë, thëtë Patrik i fotografi ju, na i shumë ka shef me marë me veti. I pëlqen fotografi, edhe i thëtë gjithë dhe i thëtë, mama jema është fotografe në shkollë. Monohet, në është të bëtë në i fotografi një orës djetë. A me ndani se du të bëtë? Unë e thëmë, gjithë të cilë nuk e kam e obligim, se këti kurse thëtë, jo kam qef më bëtë aktori, jo kam qef shështu, shka ti pëlqen atina? Në kofë që a i thëtë, kam qef më bëtë fotograf, pëse jo? Nuk është punë e keshë. Qëfar kanë di e shihni jo? E shef që me të vërtit ka talent? Po, me sigurit të dytë kanë talent, të dytë. E kanë gëzu, e kanë të rëshikur të rëshikur të rëshikur. Mija, ku të shetë dishka non-stop, vete e mësonat. E lidhët për saj. E shë banë dhe syni normal për me po foton e mirë. Po, profesioni e imponuar, kur nuk bëndë profesion? Êshtë dishka me zorë, apo jo? Duhet njëri gjithmonë me morë dishka, që e shë vetën, e gjënë vetën atë, apo jo, edhe dinë se ka talent për atë gjënë. Po. Unë e thamë, vishë edhe talent nuk është me thonë, si për shemë unë e talent kam, e kam po gjithëherë, vishë unë edhe kam investu shumë në shkollë privat Zvicrës. Unë edhe se më ka anon e 3000-ve, edhe falimindori ga zemra burin tem se më ka përkraj, unë e baj edhe shtash, baj halo shkolla, njëherë një autë honën shkoj të fotograf të kam një shkollë se e pagu i vetë, e më një mojnë, se atë një mjeshtë të skali, gjithë dhe cilë duhet më mësu, e ka dikur se ka idea, vish kur të mëson e arrit, edhe unë është tash normal, edhe se di me bo foto, shkojën apet, kam shef me më posë mësim, me mësu për dikuj edhe e investojnë ta. Nëse, kur thujmë talent në një profesion, së në një lemi, dhe më thonë është bazament i talentit, apo jo, për më plëcua jo, pa që tërë që duhet plëcim. Shumë mendojnë që e kam një talent edhe u kry puna dhe vazhdoj puna, nuk ka bashkështu, se njëri kur së punon në dishka talentin ashtë e ki, po a mund është me arrit me talent, që e o tjetër adytje. Vilma, qëka është dëllimi fotografis për shumë me një iPhone me bon dhe me kamerë profesionali? Po me siguri e por është kualiteti fotos, ato me megapiksel të një foto se banë me natel, tis mund është me banë një poster, ose dhe shka e shijet me dritë, me aparatin, gjenje me ISO, blende, fëshlos, caj, këto mund është me lujë që shdush, me banë ma dritë, ma bëllë, mund është me abo buke, buke i thonë për shemëll kutor njëri kjartë, e për mas këtë më konë si trubëll, shumë e përferojnë natur që atë fotografinë, se dhe mos të rritë, kanë qef ju duket interesant. Dhe më thonë e defokuson
e dalon se çka është, po jo edhe del njëri më vërtet del mahishëm. Duket se ti atë i fokusi bën domethënë çat personin e zbukuron foton. Do në një mënyrë në formulirë i bëj që mos shihni për mos shironi mua. Po. Apo jo. Se është ashtu. Mirë, ne tani do të vazhdojmë edhe me lojën tonë, që kemi përgatitur edhe për ty diçka. Okej. Edhe pse me fotografi të urojmë edhe sukseset me të djejme. Ja, nuk e lëshojmë nësot, po na i boni fotografi këtë në studio. Po, masa ne. Masa ne, na i. Por, lusim fillimisht asistentën tonë. Ta shofmi, Vilma Noka i sa është zoja dhe në gjona tjera, përveç fotografisë. Faleminderit. Mund të afrojmë. A ju pëlqejnë sportet? Se di, dhe me përvo se kam përvo kur. Sigurisht me fmit bin lojrat ndryshme. E kam lujt me fmit e mizdi. E ke lujt me fmit e tu. Po, veç, s'kam fitu, veç. Me përvo i sët. Ta shof mi. Va humbja shpjes e lojës. Më rëndësi është pjesë marë e lojës. Shështë, vërteta. Basketball. Vilma luën basketball, pra. Ta shofmi. Këtë të... A ba ma ngatë? Ska problem. Banë, jo shumë largeni, Vilma. I ka 10 gjujtje. Ta shofmi sa shenime. Presim për krahje nga publiku, për kandidatën. E basketbolit. Gjuajtja e tretë dhe... Bravo! Dy? Wow! Ke fillimi pak dhe... Dy shënime... Gjithsej, 4 gjuajtje. Mund të vazhdoni? 5, vjen edhe gjuajtja e 6. Ta shofmi shumë afër. Si duket 7. Hera e 8 dhe s'ka shënim. Njërë. Ta përcjellim me Eduard Trukitje. Nën, dhe ta bësh edhe gjuajtjen e fundit. Dhe shënon. Ishit mjaftë mirë. Pak më pacën së mjetë djelë. Nuk është të gjitha. Fillimisht du të ulleni. Vilma, du që thëmë se dy musafir në emision e maherët, po? Kënë pos lojën e njëtë dhe nuk është shënuar asë një gol. Asë një shënim s'ka marrë. Një musafirja e por që ke shënuar gol. Për fatë. Era e fatë. Mund të marrësh edhe një? Kësaj radhe të të hapë kolegu im? Shalla të bjene e letë. Shalla. Ta shofë me qëfar është fshehur atë më brenda? Thot me pin një Coca-Cola X. Oh. A më këshi mujt? Apo do një me ndru, se mund të të edhe me ndruë. Qovë se do. Jo, ma mi e ndruë, se me bëvëm... Nuk utëzën më dorëzu njëri, du të me provu gjithë. Me bëvëm, me bëvëm zera. Du të me provu. Animor, e baj, të baj. O, më ndodha që t'ju ndjerë, por s'ka pështim publiku vendohë. Tam këta me pi, ju. Vete, okej. Vilma tash është edhe vapë, për jash shkon Coca-Cola. E vesh në kashtë të mje Coca-Cola, ma mirë ujë me pëkanë si Coca-Cola. Be... Ndështë të herën qëtër të bje ujë, që të është karo Coca-Cola. Do të shëqëroj me Duart Rukitje? Kajt me pia. Kajt me pi. Dushme ku me pi krajt. Nëse s'mundësh. Okej. Nëse s'mundësh, atërë pi ujë. Ku. Ta shofmi, diri ku do të arritë që ta pi Coca-Cola-n. Edhe. Ex. Bol, Vilma, u. Mjafton, më ndetë që mjafton.
Edhe pse nuk e keni kalu sfidën, do t'i rojme që edhe një tërheqem e bo. Edhe një. Po. Vilma, na nuk shtojmë letë me dollë. Ma letë dullë. Po. Si duket... Si sa jotja pakët në pështë. Ma letë. Po kësa i radhe, diçka me të vërtit, se di si do t'a mirë pret. Do t'a bëjmë lojen me litar. Okej. Okay. Shka do t'me bëjmë... Au! Loja me litar. Vilma, di me këtë cykshtë me litar. Ta shofë mi sa kërcime do i bëjsh. O, kërë jam konë qikë, po. I bëjsh të tash. E provojmë. A kini sigurimin e mirë me ndollë dëshka? S'ki sigurim t'i këto? Jo, ata ju, ta kon juve me ndollë dëshka me ndollë, jo mu. Suva. Suva. Trijarë, bollë. Një afton, Vilma. Tasha, pa me përvushu. Falimderit shumë, që vanë shumë vërë, që është me ty shumë edhe njërës. A, unë? Po. Të këshirë më banë ma mirë? Une kam bërë dhe ma herët këta. Se e pati dorë në ronë, për që ta? E pati përës dorë në ronë. Une kam bërë dhe ma herët këta. Shumë e thjesht është, Vilma, kështu? Ja, ta shme pa ditë. Sa i radhe tulli të dabej me të vërtit mi? Më rëndësi është me kalundër litarë. Ku ke ma herët me këtë ide? Akte nalt, a ma poshtë është, për mu sënë shumë më rëndësi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Pra, unë edhe Duli do t'a lusim që t'na bëj një foto. Po. Para se të shkoj. Po. Qëfar kishe përzgjedh për neve? Qëfar kishe mundur me nxjerr diçka prej meje dhe kolegu Duli? Në foto? Po. Zder sam të i juve. Ta shojnë ja. Ta shojnë ja. Okej, edhe këta provojmë. Okej. A duna, Vilma, a duna më qullë përma për ju? Jo, mas njërë t'i shto. Ndashtë? Dhe sho, unë e bëjë foton. Okej, kështo. Vilma, së këshë mundësi veç me me Photoshop borë këtë në më hekë pak. Po. Këtë më dhe shumë. Gjështë qështë. Dhe krejt në fond, cili do t'ishte mesajji për diaspora show, konkretisht për radio-televizionin Syrin Blu? Unë e kisha apëllu të gjithë shqiptarve, ku do që janë me ble, këtë paketën digitalisë Smart Board TV, sepse kanë shansë me po kanale shumë të mirë si diaspora show, dhe e afron vendintjen ma shumë. Po, pra janë bi 60 kanale shqipë. Ilma, ishte knatësi që ju kishim në emision. Falem derit edhe juve shumë. Falem derit shumë, mos undalim me fotografin. Falem derit. Propara. Sa të moj. Falem derit shumë. Falem derit shumë, Andolina. Suksese, gjithat mirat, falem derit. Falem derit shumë. Kjo pra ishte Vilma, një fotografe profesionale. Kurse, në vazhdim shkojme një blog marketing, më pasaj për të këthyre edhe me musafirin e fundit për sante. Marketing. Thank you.
Smart Board TV. I've been around the world, seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my shoes. Smart Board TV si askush tjetër respekton sugjerimet dhe kërkesat e abonuesve. Prandaj tani tutje e keni edhe një mundësi për abonim 1 mujor dhe 3 mujor të buxhetës atraktive të kanaleve televizive të Smart Board TV. Kontaktoni më njëherë distributorët më të afërt në vendin ku jetoni. Butiku Rosalba Fashion Air Dos Santos. Butiku Rosalba Fashion Air Dos Santos Discoteca Boleros. Diskoteka Boleros. A ju kujtohet kur mallim për vendlindjen e shuanim me shkëmbimin e letrave fotografive? Informatat ishin të vonshme, por megjithatë të çmuara. At kujtohet kur nuk kishim mjaft kanale televizive e ishim të etur, qoftë edhe përpamje nga vendi. Gjatë udhëtimeve të mia jam takuar me shumë nga ju. Nga të gjitha trojet shqiptare, tek ju kam parë mallin për qytetin e juaj, mallin për të ndëgjuar gjuhën shqipe. Shekulli 21 është duke u cilësuar si shekulli i teknologjisë, ku telefonat janë zvogëluar, laptopet janë zvogëluar, antenat satelitore i kemi larguar, ekranet e televizorave janë zvogëluar. Jo, ekranat e televizorave janë rritur. Ne mendojmë të shfrytëzojmë teknologjinë në maksimum dhe t'ju sjellim kanalet nga të gjitha trojet shqiptare në mënyrën më moderne, IPTV. Për abonime në SBA, Kanada, Australi dhe Zelandë të Re, për abonime në Evropë, abonohu tani. Smart World TV ju sjell shumë kanale ekskluzive dhe është platforma e vetme 100% legal. Smart Board TV, lidhja juaj me vendlindje. Butiku Unique Fashion në Zyri. Toma de la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora toma de la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre... Butiku Unique Fashion në Zyri. Po pra ishin këto sponsor general të emisionit Diaspora Show. Kështu kemi arritur atë Musafiri i katërt me radhë, është një këngëtar, apo jo? Një herit edhe i fundit për emisionin e sëntëm, po është një këngëtar, mjaft i mirë njohur si në Kosovë, po ashtu edhe në rajonin e Zvicrës, me një duart rukitje, ftojmë në skend, pa unë burko. Fidaim Aliu. Fidaim Aliu. Hajde, Fidaim. Hajde. Përshëndetje, qëshin e simi. Përshëndetje, Fidaim. Të modi, dhe qëshin e simi. Mirë, ju simi. Po, mirë, se ju gjeta. Mirë, se na erdhe, Fidaim. Tje kongo, kongë vjetër. Po, mirë, se na erdhe, e mirë, se ju gjeta. I disponu mi gjallë si gjithmonë. Pa, tjetër. Fidaim, apo ki në zetë? Ja, me sfa, në ashtë të nëzëjmë, së është. Mora vesh e sot keni qenë pishin, diko në përjo, në shpimbat. Po, në shpimbat e më konë, gjithë ditën e më konë me fëmin, edhe kemë kalu shumë vukur, po pak, në cëtë o konë, po së tashtë i karashime, sa pa? Besoj si të karashime. E ka fladit i drua? Tani për momentin e ka fladit, pak. Po, pa, tjetër, se qështë e ka Zvicra. Po, Fidaim, po fladit e shkëtë më pak uj? Okej. Se s'ka kuptim më ro për jashtë, ti mos pepi uj këto veç. Hajde për të mirë, falenderi shumë. Hajde gëzuar, Fidaim. Gëzuar për të mirë. Për të mirë. Gëzuar. Fidaim Aliu, i pandalur. Po, po dohet. Kënga, po t'i shkani gjallë rrugova, bëri bujt madhe gjithandej. Sa i krenar? Jem shumë krenar, masporit që unë ju përshëndesë dhe njëherë masporit gjithve, e përshëndesë të televizionin në Syri Blu,
Po ashtu e përshëndes edhe Musliun, Musli Saitin, që e kam edhe jaran, po edhe shumë respektom, kam respekt në dajtina, ashtu i shola pun të mbarë, diaspora shë. Për kongën, jam shumë i knasën, sepse mas pare idejën e kom po vetëne. Idin, si që kom po të gjenë në aktualin në Kosovë, si s'ka qenë idin i dhe vetë jo. Ama teksti nuk është juve, apo? Teksti është, dhe më thonë, idin e one, ja kam dhonë vladit, është Ben Haraliu, a i së gori i bobës ma i vogli, se najna shumë vlasnina. Të vlasni, bili, kur përmi i kongën, i në vlasnë Kalablak, kur s'pi Republikun. Po. I në vlasnë Kalablak, e është e vërtet është e. Po, po. Fita i Malio, do me thonë, me kanë gënjeni shumë i knaqur, pasi që keni arritur që, si mbas gjendjes, Po se pas gjenës aktuale që ka qenë Kosovë para 2014-ën faktikisht edhe merë mu ideja të bëj këtë kongë edhe jadash faktikisht ideja në kretë të vilave temat i më të vaglit e përshëndes shumë Venharin me gjithë se është ashtë është sintash Përshëndes Rona Vinarin Përshëpunej me to kretë verën e kom sezonën e darsmave verore edhe kështu që unë jadash idejnë nuk ka që me thonë shkollë të madhe po ja ka rukë edhe ka bo tekstin mjaftë mërkulloshëm edhe me ki tekst dyqysh unë jam burnona shumë se e kemi qilua dhe më thonë e kemi marë një hovi këgjat mirë po edhe publikin i kemi knasë se kam pos nevojt njerëzit kanë një kongë, po të shkonë në gjallë rëgova. E keni ndërlidhur pikrisht me ngjarjen që ndodhin Kosovë, pasi emigruan shumë, por kjo ndërlidhet një kosisht edhe me politiken, apo jo? Po, normal është e, me gjithësone politikan nuk jem, unë jem vetëm këngëtare, edhe kështu që i kushtoj i rëndësi. Vitajmë, kjo ka qenë një kongë shumë ndëgjuar, po ndështë asë kanë ndëgju krejt, pra ato që zduhen janë kryet shtetit. Po e tonë shumë me këta fitë. Është e vërtet, është. Ndë gjitha është në dhe një senë që su politika nuk jemë, po kryesisht kanë punuar, po sa do sa kuantë duhet me punuar, nuk kanë punuar. Nuk duhet me konë politikan për më morë me politika, po me ndonë që janë politikanë atë që po mirën që është? Po e shërë, këtë kohë nësërë, dhe qështë jemë të i po dësene dhe njerëzi të pa duhur në ato karika që nuk duhet me konë në tajanë. Shumë biznise. Kur kanë me ordo të që duhen? Ata që duhen, ta shune spodive që sum u ekspert nuk jam, po komën si për shumë rinia që do të vjen rata e tjetër, komën si që do të jenë matë mirë. Edhe këta e në të mirë, po komën si që këta matë mirë kanë me kanë. Po, duhen me menur pozitiv, dhe ju vjen fund edhe këtënve. A kemi apo një kongë, aty në që duhen kur duhet të kryet shtetit? Vëlloj, me ndoj që kom jo bolë aty në një kongë. Që fse bajnë që kje është kongë që... Po, kje kongë që lume që shkajtashti, po të shkone gjallë rëgove, dhe kështu që edhe ta kanë me bota. Ata jem shumë i sincer që kanë me bota dhe mirë kanë me bota. Po, e kom bolë një kongë që ta është dhe matë mirë, se rëgove kanë me kongë shumë interesant dhe kje. Me gjithë se klipin një bona para një njëve. Edhe kjo është me politikë Kjo është me dëshni, po është patriotizm edhe ka gjithë që kanë do. është shumë në kongë interesant dhe që kjo fjallë nuk u përdojrë asë njerë, që kjo fjallë dëshurojë në kuqezi. Dëshurojë kuqezi? Dëshurojë kuqezi, asë njerë së përdojrë kjo fjallë. E unë ne për jetë pare këmë bo. Pra, kombinim dëshurimë politikë. Pa, do të... Do të kombinim, pa tjetër. Vëqë nuk gudzon njëri u më korruptu në dëshurimë Me dhe në kider. Like në Facebook e kje. Falim derë shumë, më sëllo se e prës një like. A na flet paka shumë rrët videoklipit, kush e punoj? Këngën, kush e shkruaj ti tekstin, orkestrimin? Ideja u kone jemja, se faktikisht të në gjithë kongë që e këmbo dërri tashti, ideja të këti këmbo nëne. Dë më thonë 90% kongëve, se pa posë, dhe më thonë, ide konga për qëfar bëhët fjallë, të edhe zipë se shkruen, apo këptan. Edhe kështu që, unë e këmë bo videoklipin, se pibi si shkurt, mu më ka bo videoklipin një produksion muzikor i Prishtinës është, Kushëri Bezit Pacollit është aji. Opa! Pa. Veqë nuk e, so ka me Bezit Pacollit paraj nuk ka. Edhe në veqë është të mënu, më i posu këraj, apo këptan. Edhe lens producenta i quhet, faktikisht, e përshëndes shumë, është i përshëndes kompaninë tina, a tekstin më ka shruhe Arsim Bonjako qëto, që tekst, a ideja ka qenë e jemja. Ti miri paske punë kërë e lidhë me të fort. Pa. Dhe që i dojlë për më do këtë ka zonë, zetë për djenë të ja?
Ka qenë 20 vjen, ha? Po. Po, po, po. Mere, bine të pëllohë, po, këti tjollit, se ka qenë 20 vjen. Shumë, shumë 20. Sa ndave i knaqër rrëth këngës, kompozimit, klipit, sa e nda i knaqër dhe ku e realizova atë në cilë? Êshtë interesant se jem do shumë i knaqën, për e kom po shumë për gutë. Te për për gutë. Dhe më thonë, ditën e funit në e patëm faktikisht në tonën me bon, tonën që ka lej, video klipin, po nuk u realizu se ishin shumë zonën ata, njone për tyne, edhe nuk u realizu më bo ekipa krejt që atite, e bënën ditën e dytë, dhe më thonë, që atitë në kisha vesë munis për njena. Për në Zvicër në mbrëmi kisha munis, edhe e bënën pak si me shtres, po ka njere është interesant del një sen, spontan, po shpantan shumë shpejt dhe del mira. Po, këtan, unë jem shumë i knosën se atë metadjelën në përnej që shumë ku përnej metadjelën, i kom bëve videoklipa tira për shemëll që kanë qenë para rrugovës, kongës po të shkonë një gjallë rrugova, edhe me ndoj me punue gjatë kohë me ta, e muzikën se i përket më ka po të përmeni edhe gjeni në Shkupit. Argjente e shkonktar është me Dulin ka kënuë për para, Argjeni, sigurisht edhe njëfni. Edhe përshëndes edhe ato shumë Gjenin, se punoj gjatë kohë me to edhe përshëndes shumë se është Liqi është, po, studiet vetën, Liqi është muzikant i mirë, po është shumë është edhe djali mirë. Asë njëra i s'ka dëshim në atë njëri. Po përshëndes edhe njëra, po shumë edhe njëra, përshëndes edhe Rasim Bunjakun për tekst shkruar, nëse në ka po tekst shumë. Faleminderit shumë. Fidaj ma po këndoni edhe në përdorsma, po? Po, po, po. Po ka ka pak, më varët ku. Më bërë qenë. Po më bërë qenë. Ka desh zotë i mirë, ka desh zotë i mirë. Ku për ndjen vetën ma mirë? Kur merë pjesë me në mendonjën darësëm këtu në diaspora, apo në Kosovë? Po zbëjt alimi asë njerë. Nuk për ndonjime. Dhe që është një sen një, me konën dhe antonën është, faktikisht që ndjë shumë mirë, po me zithat jemi bo dhe kalablak edhe këtu në diaspora, po knasim edhe këtu. Po ka njerë, po ka mëngesa faktikisht njerëzve që s'po mojë vina dhe në prej poshtë dhe kështu që në Kosova lende që janë liru vizat dhe që sholat dhe zote liru në dhe vina dhe knasën edhe ata koha dhe në kështu që s'bëj dalimi asë njerëve që verës faktikisht në Kosovë ta shtekim sezonën verore, po kem në atësi se pishojmë gjithë edhe në edhe kështu që mirë është shumë. Sa je angazhum kësaj vere? Sa darës ma i kafi da e mali? Me numra, e ke numru? Pa dota. Së kujtëzimi një numru se ku po shumë ka ma. Kër pini dhe këngëtar ka nërë për thënë, i kam 6-7 dorës ma për thëmë, hej, për një mu i ditë, qysh më tja, ditën edhe natën, ditën edhe natën, kur pa flejtë ja, nëse ka të rërë online. Jo, lo, jo, për të thëmë drejten, dikun asë një zetë si kam. Asë një zetë dota si kam, po jo me i knasën, i shalla i marë halal, që të pare mi bojnë halal, që ta njerët e që martohen, e që fejohen, e kushtë do që që tjetë jetë, e shalla zotë jetë edhe atyre. Edhe atë tjerë nuk i kanë ma shumë se një zetë, po... E rrisin ashtë të pak... Po, s'ka lidhje, unë për veti, jo me i knasën me së që i kam, ata që i kanë, i kanë. I shalla zotë të tënë vëjqenë me të mira. Nuk ka ke keqë? Kushtë do që Nuk është keqë. Nuk është keqë. Këtë kohë në sotë të premi është mi posë. Pak dërdorës me asene, po e bojmë edhe një qef. Se unë e muzikën, ma spori me shpirët e duhe. Ma spori du me shpirët, tani... Ma thonë edhe biznici, tani, ato e rrana dhe sene. A përna të regon një rast, besoj që ke plot raste interesante, por a përveçon të një rast interesant në dorësëm, që ka mujtë me ndodhë? Apo në dikun tjetër, s'ka problem? Me ndonë kështu pozitive, po negative? Po të regona një ashtë një kështu? Une ta të regaj një sen në 2014 në për pirje në Rakis, faktikisht më ka ndodhë që kja, vështë për bjesë i shkurt, ishë i kishë diku një 700 asmur ishë në Kosovë, po speci e ku për më do këtë ku, se në ka dhe nevoj, kështu që ajë njëri shumë ishë i gëzushëm që mërte këtë djallën, edhe une zdrivit pa pej nalti, se isha të vesh për me shku në 7 ora me kanë të publiku, edhe ata më panë isha dhe ujë rëgove të pi, edhe isha dhe mëllë, atë i hangën së pëmë, të i hangë shumë, më këptem. Po ishim këtë muzikonda që të thave, cili thashon këngëtare, këtë thash, o, së thashon e, mi kesh një 55, 60 jeti, kesh. Edhe e kapi, ujtë në tha, qëka e përka bërë, dhe me këta, dhe 700 asë bërë, dhe të me bërë, dhe me nuk shëzoni, tha me këtë, tha me këta ujë, tha me mëllë, hati, për të me qënë atën. Shëti, nësat një, thash,
qetësohet, a shumë që vëllash, bojnë lavë, vishë më sa një për ata sonë, me mëllë, thashko më ta knu, të natën këna me knu, si këmë njënë që këna me raki. Edhe, a i pak u preku, bo nërvëz. Jo, unë e për shkëm për të blejtë rakije, duhet me pi rakine, duhet me ma bo atmosferë, sante, esene, thashko në të bëjë atmosferë për rakise, me gjithë se se pise, ty i bënë makona. Është realisht se muzikant atë ka shumë qepin, apo të kësë falinë. Nuk e ka ona, po jeni pas fetor. Jo type fetore është, veç dieta aja. Se çdo kush e ka të qëllimin edhe të fenë, vetë edhe, okej. Okay. Edhe, e kështu që nuk ma kona. Nuk ma kona, se së pi. Qka ndodhe? Edhe qka ndodhe në të farën, në të momenti, kur i shkuaj në të cë. Ku e di, ku i shkuaj. Së shkuaj vetë 15 minuta, kur ma bjeni rakia të. Vash, o, nuk e pi une. Unë e kur e përshë që nuk e pi, ajo të të rëma shumë. Ajo të rëma shumë. Jo, duhet me pi, me ta zonë. Jo, edhe, jo nuk e pi, nëse s'ka një jiri që më shtemu me pi një gëtë raki. Edhe s'ka mujtë i tashë edhe s'ka më mujtë. Edhe, si o arsitove për para ati zëtris? O arsitove, kur zëta, kemi jere pi në, një gëtë uje pi në, klap, e janë nesëm darsmen, pashta zëte kër e kemi përfundua se pi bisi shkurt. Ma shumë mi ka vonë se si shmimi që ka qenë, pare. Tha, unë e tha, nuk jam tha qaj që i konë fonë, fillem të atë kërkaj falje, tha shë hitë së shuvlem, tha shë në ametë i arona. Veq e që marakin. E përshëndes shumë, nështë ta ka me po këtë diaspora shumë, edhe pa tjetër kështë që i kanë dhe. Atmosfera bërë. Atmosfera, pa tjetër, qështë. Në njëri që e dënë dhe muzikë, me ndëj që dhe kërjenë dhe atmosfera. Apo kini gjithë me këshën e përdorës më? Se dhe? Apo kini gjithë me me... E jo, po faktikisht për jashtë po, kur përbohet natyrë, po ka pak për jashtë. Ja. Ja. Mendoj që më mirë është mirë të plumë ata që e këtë duhet. Po dhe, jas. Se më rama me qita lëti, nuk vjen shpreja, se në civilizuar, në civilizuar dhe njerëzit është, që është? U kry lufta. Pa lufta u kry mëte, vesi, shqyrë që kanë pështuat, ata e sholla, ata që kanë vdekë për liri, Zotë ishë për bleft në tonë në dy jetë jetër, e shala, edhe këta që kanë betë me varën në tropë, e shala Zotë, edhe këta ishë për blenë këtë dy njo, më rëzët, që shte. Amen. E të mira. Fidajmë, a mund të në thunë sa albume i këne gjësaj? Albume? Më i me thonë dykon, unë për 2006, së kom fillu me kënue, se më herët së kom kënue në popullore, kom kënue veç me Shelia, edhe do t'ja këne edhe një kohë me Shelin masane nëse ju këni dëshirë live, po, para publikun. Edhe, kështu që, unë i këm dykon një anja 7-8 i këm albume, se kove të fumit s'kom bo albume, që tash se vjetë faktikisht e kam një projekt me bo, po, aj produksioni po më thot me bo, po unë s'jam edhe qa që në zeta, po këtan, dhe më thonë një morë këto hitet e këtë albume që i kam dheri më tane, edhe mi qitë një CD, edhe kështu që, aj veç e ke pregadit, veç mi thonë në po, bëne, e do të thonë këtë javën që gjenë, që bëne, se kanë nevoj edhe njerëzit me gjuhë, po me pos një CD, se s'kam pos albume mëte, që një atë 3 vitet e fundit, se se kom pos shumë edhe të vleshme, për që shak edhe s'kom bo albume. Vidajmë, një këngë me këngë, kura është e mirë, është sa dhe të lume. Pa tjetër, që është e veç dhjetë. Vidajmë, duke që thotë që përdovi me këndu një këngë me qifteli. Ska problemu një nga që... Selon pa të ngu nëse e këndu. Ska problemu, nësë problemu. Ku është qifteli, e qëko masë, a? Do të qëndrojmë këto. E ke përzgjedhur? A? E ke përzgjedh? Publiku e zgjedh. Vidajmë. Ma është publiku, në është ju dy. Veqë e ka zonë i sfa zhongë në në që vërë sharkije. E lajë vëllohë, dhe mira sharkije, së në ty bëndi mira sharkije, si se po ta e ma sharkije më pësdi. E ndolë këta në. A këtojnë publiku me zilë, me votue? Do t'jallajnë publikut. Pa. Publikut, cilën kanë do të të shironit? Një moment të asilë një mikrofonën për qiftelijën, dhe? Keni ndonje ide se cilën kanë do një qiftelijimi ta këndoj për ju këto? Kanë do kush ndonje ide? Në i konë patriotike, faktikisht se me qëteli, në atë reprezeni mërë i Shkodër, kjo është internacional që i lidhë gjitha vendet e Kosovës edhe jashtë Kosovës. Kam motër, mere durë si në dhe tironen, se lak
ashtu e gëzoj më nonen U traspeje në bezjako Drenit lape dhe rukove Razde qonin e mitrovicen Ka qaniku me kamenicen O, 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 qëtë në diasporo Zbashkë do të rinja Në edhe puken Vjen qamria e vjen janina Ljubt në të ljubt zbashku do të rina Manastin jo ka që vjall Gjithse si uno ka me ard Gjithse si uno ka me ard Se për kur që malim ka mar Por një besëm ka thane ki O, erdo kur e për E qënja vëllorës një borozien Një flamur le të mbajnë e gjien E ju vëllazen e ju motran Jec një kluse në këtë votran Një kulnore bashkë të qendisim Një flamur pa ju të ngrisim Le të mërvesh votan var O, shturis bashkore Shqipe të anje Lumë të goja këtë dajmë Faleminderit shumë Faleminderit shumë Më vërtet në kësë dhe emocioni këtë në studio Pa tjetër Diaspora shokë shtëdan Po, pa tjetër Me i trebuhe Faktikisht Atje në Kosovë E ku dësionë që dhe tjetën Troje shqiptare Që dhe na kemë talenta Që kënojmë të manë shqip Edhe shka është më më rëndësi Nuk e kemi arru tra dita Asnëherë. Bili bashkë për kënë razë, qëtë kongën që është qëtashti, bashkë qëtashtë për këtë kohë nësotit e këmë qitë për thmitë tanë, për rinin tanë. E që se dhe natë rinë, apëten, po, apë këpëtan. Ka me kongë shumë kongë interesante. Por, para se të kalojmë të kongë a meri, onë lusë dhe njëherë asistentën tonë, që të vijë në skinë. Da sfidojmë pak fidaimin, apë jo? Bas kësa atmosfere. Po tjetër, po tjetër. Ta shofëmi se qëfar kam betur për ty. Valla pas kam betë pak. Dajmë për atërësia ju lam. E lam sfidën. Ma të promë, në? Po. Se me ndumë që me të sfidu para se me knumë. Ve që sholla së valen një të promë. Morë se shkat bje këtu e së mund shë dhe me knumë. Qështë, qështë. Fidaj muni me përzjedhë një. Mërdo në të njënë. Do e hapë me knatësi, fidajmë. Falem dhe shumë. Që ka po menon që kam, Rana? Moskone i nej sendi që ka muzikore. Po me ndojt është së përdi. Në shpresoj se nuk kam betur. Po. Fidajmë është mjaft energjik. Nuk i duhet rakia, vetëm muj. Ta shofëmi... Do t'i fry 10 balona, në bas tyre, do t'na këndoj, ta shofë mi sa do t'a hum pak gjithë këtë zavla. Ja, si len shaj, ja, se kja është natyre zotet. Jo, mos farë, si kënë shpreje, absolutikisht. Ta shofë mi, e ja që ndrejnë sa trutëm. Unë e gjërësit aparati, ja, më t'kallëzë. Nuk është letë. Kërësit e vishë mërë një gjilë ponë. Do i marë pastaj? Ja, nuk është pa që të rëmi e i. Fidajem, ti mundoho që ti frysh, mundoho me i lidhë, qofë se arrinë mjenë, qofë se jo së të arrinë. Që ta me i arritje, heqë, se i paske i brodë du balona bashkë interesant për muë që... Kjo të këtë si i supës dhe që është pak mazër se në ngërë supë. Jo, me qëfar vesto me... Hajde, zaki, jepi. Ja, ja.
Në shumë e zonë. A jo, e? Ova pak. Bravo. Unë përmilidhja mune. Përmilidhja zulli, hajde të. Hajde sa ma shpejt, ha? Ska probleme, që më sëngur. Edhe kënë nëmërojët e frimem, ska probleme. E, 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 që kënë nuk e kënë edhe vërri. Qenë ka me defekt, më së mundar. Që kjo është i shpumpati kë ka me defekt. Më së mundar. Dy të pryera. Të shakon 2-3 vjeqorë këmë konë Kosovë, që im linda tje, po vaki e kësha fri me zërë, se kësha gjitë të dele pak që anë nga fri ju, ja. Se janë shumë të veqë dhe kërkojnë shumë forë, së fedem. Po, ekstra i ka po duli këtu. A? Ekstra i ka shpërthy këtu duli. A? Nuk ka mendu që është këtu. Jo, a? Po, ta dhejtë pasilone një. Po. O. Numrohen gjithat fryra deri me ta në publikit, i kërkoj një përkraje për fidaimin. Wow! Është njaltë! Hajde dit, hajde dit, hajde ma shpet, hajde ma shpet. Si duket ja mërë dorën pak. Aj, kumë, kumë, je. Ashtë shumë shtypje. Hajde dole, hajde. Është i papar deri me tani nga gjithë musafire që kemi pasër. Edhe që kjo u kryje. I falemdere publiku shumë, edhe ku të shurët që do vatë ndjekun. Falemdere shumë. Të dulli... Mjafti sukses shumë. Këto bili do të milion dhe në fund sezonë në zërit këtë kush i ka pa i pare. Por kjo nuk është e tëra, do të vazhdo është prap. Po, që është janë asatush. Kjo është dëshmi, se për me këndu mirë dushmi posë më shkrit e forta. Mi e vëndë pa kry ma shumë. Tani, vazhdoj me radhen e pytje se dytë, apo sfide se dytë, u faktë. Po, po s'ka me të dhe pa, po pi marrë krejt, apo tani këtë mi marrë? Krejt kemi marrë, krejt kemi marrë, se të kemi lamë për fundë, të kemi rujtë. Pre balonave pështove se të komë. Ku që pa, s'ka ma në kje. Të kemi rujtë, këtë dajë në fundë. Dulli t'ja dhe që ta, urë në dërë. Okej, është nuk bimë shumë t'lejt atë unë. A thue, ti kisë ti s'kje fateq? Ti pa fati? Jo, unë e kam fatiske fatë se ti kime bo sfide. Po, a? Po. Au, a në bedoll, s'ka problem. Fidajme edhe Kështë e luj me futbol, po jo, se të me kësui i pak. Dojmë me të bon fotomodel. Ajde! A dalë poshtë, a? Po. Në shëvrejve në altë. Ta shofëmi, sa do t'jesh i sukses shumë militarë. Mike Alit Musafet. Mjafton, fidajëm. Bravo. Fidajëm. Parëndesh. Je fajtor. Ma ke vjell ideje në mu, pëse më vloju këngëtor të zdinë. Jo, jes ta vjell ideje asë njerë ty. Asë akum një, se gjithë kush e ka stilin e vetë, atë mendimin e stilin e vetë. E ka ndru e anë, ndulli gjithmonë e ke bërë kështë. A, për këndra zi, o duhet me dollë dulli kështë për këndra zi. Bol për bol, se mjaftë të i shpinën dhe ke keqë. Fidaj, më në thash më rëndësi është me kalu litarin. Pa, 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 qashtë. O me ndeshe si kur kone i thmi i vëgël për qashtak, thajshë, po se para me ndrova që... Nuk e ke provu gjatë kohë, po. Nuk ishë më ngora, po, den. Pa, tjetër. Edhe sot kanë betur, Fidaj. Jënë me të dhe tri të sopa. Andolina, urna. Faleminderit. Për shkak se këto vetëm e ke bërë. Po, shkruan një këngë live. Okej. Edhe një o? Fëdajmë. Hajë që pëknej një strëf, pëknej një strëf për para dëmjashorë në zaj pa e zitin. Preta demi zahiro vloje, dojmo me nisë pa i ljufte në me shkaje. Në gjinja u pritër
dhe mërëtar O mos malëshon I qasin jo të gjale O zahir trimi o fortë potrete Qo I lirë se dojna me vdeke I përshëndes edhe njerë të gjithëve shumë, I shala pun të marë, diaspora shëvë, po ka pos nevoj të kenë diaspora një televizion, ta shë kemi bo edhe kena mu knaqë. Faleminderit shumë, Fidel. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit. Suksesa. Gjithashtu dhe ju shala. Kusë të ndëruar, pra këtu ashtë edhe fundi emisionit diaspora shëvë. Dheri javën e arshëm, gonë, miru pafshim. Po pra, para se të largohemi, Vetëm desha t'ju përshëndes dhe t'ju falenderoj të gjithë ju publik që qëndruat dirin këto momente me ne dhe ju të dashur teleshikues që e përcjollet edhe edicionin ton, Diaspora Show. Tani këto momente do t'largohemi dhe do ju lem në shoqëri me këngën më të re të Fidaj Maliut. Dashuri ku qezi. Skena për Fidaj Maliut. Skena për Fidaj Maliut. Natën e mirë, falenderit. Natën e mirë. Që të bëjsh me shkun Dhe shqiptare me martu Askujt dhe shqiptarës ja kam rujt Pasha gjokun le ta marë dhe shqiptare kam me marë
dhe shqiptare kam me marë.